Mirëmëngjes nderuar miq, jemi sërish së bashku një tjetër takim me Dita Jonë apo jo dhe përpiqemi si gjithmonë të bëjmë shoqëri nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Olona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Salaj, ne jemi drejt për drejt nga ABA Center këtu në kryeqytet në shtëpitë tuaja zonë e Zotrin. Edhe për ditën e sotme, data është 2 maj, ja disa prej titujve kryesor të temave që do ndjekim sot në Dita Jonë. Ministria e Arsimit e Kosovës në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit të Shqipërisë organizojnë programin e shkëmbimit të nxënësve mes Kosovës dhe Shqipërisë. Si në shtëpinë tënde, kështu quhet ky program. Ky shkëmbim do të bëhet me qëllim integrimin e tyre në sistemin arsimor, qytetarinë dhe kulturën e vendit pritës dhe për të përfituar një përvojë unike që lëgjur në të ardhmen. Për të folur mbi këtë risi, ne kemi sot në studio zëvendësministren e Arsimit, zonjën Lorena Haxhiu, mbas pak këtu në Dita Jonë. Sistemi bankar në Shqipëri ka kaluar përmes transformimesh të mëdha në 2 dekadat e fundit, e në fakt këto ndryshime vazhdojnë. Konsolidimi bankar është edhe kryefjala e momentit dhe ky është procesi ku bankat blejnë bankat. Për të mësuar më shumë mbi se si bankat ndikojnë në ekonominë tonë individuale dhe kombëtare, ne do kemi sot të ftuar nga Abi Bank, cilët pa kohë më parë blen bankën NBG. Ky është viti i Partizanit, pasi në futboll po fiton pas 3 dekadash, ndërkohë që voleybolli meshkull ka fituar në finalen e parë drejt titullit që mungon prej shumë kohësh, ndërsa femrat e Partizanit ja dolën duke fituar titullin kombëtar për të dytin vit radhazi. Dy lojtarët e kësaj skuadre kampione, Cezarina Xheka dhe Malvina Tuci, do të na tregojnë sot në studio për këtë sukses të padiskutueshëm të ekipit të Partizanit. Shkëlqyeshëm që do të kemi edhe vajzat këtu në studio, vajzat kampionet të ekipit Partizanit, urime atyre dhe tifozëve. Tani do të flasim pak për temën e cila, me të drejtën, është diçka që prindrit shqiptar e kanë, ose më zhdukur mua të paktën gjithmonë patur për zemër. Po pyetja është, a ja dilni të kurseni për shkollimin e fëmijëve tuaj? E vërtet, kjo është pyetja që ne kemi vendosur në faqen tonë në Facebook të A2 CNN. Kemi dëshirë të dimë opinionin tuaj sepse për mjaft familje, për mjaft prindër, shkollimi i fëmijëve është qëllimi kryesor, apo jo, mbantje mund të arrijnë deri aty sa që mund të heqin, si thua, duke për ato llogaritë të tyre, mendojnë që mbasi do të sakrifikojnë diçka, por ama shkollimi i fëmijëve është parësor edhe përpiqen jo vetëm të studiojnë në shkollat mira në Shqipëri, por edhe jashtë. Gjithmonë një karakteristikë fisnike kjo. Prindërve shqiptarë, kujdesi që kanë patur edhe si thua shtytja e fëmijëve drejt shkollimit, dhe të arritjes të bërit diçka të ndryshuarit jetën përmes arsimit. E vërtet është. Kështu që i sakrifikojnë të gjithë, pavarësisht profesionit, pavarësisht mundësive, të tërë duan që fëmijët e tyre të shkollohen në shkolla sa më të mira dhe të bëhen dikush pastaj në jetë. Pra, detyra e prindit patën deri këtu është. Po mendohet edhe për shkollimin e mëtejshëm që mund të kushtojë, nëse dikush dëshiron që të ketë mundësinë që ta çojë diku jashtë, për shembull, do të fillosh që të kursesh për vite me radhë, në mënyrë që të arrish krijosh një shumë të tillë që të mund ta bënte këtë. Jo të gjithë e kanë mundësinë, nuk është e lehtë, është shumë e vështirë. Ndaj ne ju pyesim, a ja dilni që të kurseni, pse mund të dëshirosh, për shembull, nuk e di, afos kota në një shkollë në Austri, por nuk ja del dot për atë nivel që ti do dëshiroje. Në këtë rast, përgjigjja do ishte interesante. Dhe me që jemi këtu, unë do thoya që shumë mirënjohje për ata prindër në fakt, të cilët vërtet sakrifikojnë dhe arrin që t'i shkollojnë fëmijët e tyre dhe t'i bëjnë ata që të jenë dikush në jetë. Kjo po kishte investim edhe për kombin. Kjo është mënyra se si ne kontribuojmë, po themi për kombin, që brezi tjetër të jetë sa më i mirë se sa ky yni, do të thosh. Pse jo. Mirë, në rregull, pra kjo ishte edhe pyetja që ne kemi hedhur në Facebook, presi përgjigjet tuaja dhe do t'i lexojmë gjatë emisionit. Ndërkohë lidhemi me studion e lajmeve për të marrë informacionet e para të ditës. I themi mirëmëngjes Erion Dushit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes Erion. Të bëj një pyetje? Patjetër. Të shtynin prindrit, kanë qenë prindrit ndikues, po themi jetën tënde drejt arsimimit e drejt këmbguljes që shiko, shkolla, mësimet, notat? Patjetër që po, madje unë kisha një bonus për çdo 10 që merrja në shkollë. Që ishte? Që ishte 10.000 lekë të vjetra. Sa e bukur. Mirë, pak. Nuk po të pyes se çfarë bëje me ato 10.000 lekë, por që gjithsesi. Libra, patjetër. Thua? Po, zonjush. Mirë, linja për ty Erion, informohem. Sot në orën 18, opozita do të përshkallëzojë protestën e saj duke bllokuar akset rrugore në të 12 qarqet e vendit. Pas një takimi të kryedemokratit Basha me aleatët, është vendosur që bllokohen pikat kyçe të qarkullimit në çdo qark duke paralizuar lëvizjen, ndryshe nga protesta e kaluar. Këto akse do të qëndrojnë të bllokuara jo një, por për 2 orë.
Astrid Patozi konfirmoi pjesëmarrjen e bindjes demokratike me kandidatët e saj në 61 bashki. Koordinatori e Partisë së Re tha se nuk do të garojnë ato bashki ku do të ketë kandidat të pavarur, pavarësisht se Partia Demokratike ku ka aderuar prej kohësh etiketon Patozin si një pateric të Ramës, ky i fundit paracakton si kundërshtar të vetëm pikërisht kryeministrin Edi Rama. Policia ndaloi një person lidhur me vrasjen e ish policit Arben Bilali. Në pranga ka përfunduar Arben Tirana, i arrestuar më parë për disa vjedhje në kryeqytet. Sipas burimeve, i ndaluari nuk është autori i ekzekutimit, por akuzohet për veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës, prandaj pretendohet se kanë ndihmuar autorët e vrasjes pas krimit. Ish polici Arben Bilali dyshohet se u ekzekutua për shkak të hakmarrjes, ndërsa në vitin 2010 viktimës ishte ekzekutuar edhe i vëllai në një tjetër atentat. Hipertensioni po konsiderohet si vrasësi i kohëve moderne. Në Shqipëri kjo sëmundje po prek edhe adoleshentët me 11% të tyre. Mjekët japin alarmin se stili keq i jetesës dhe duhanpirja po rrisin me shpejtësi problemet e këtë rinjt. Ata këshillojnë sa më pak ushqime fast foodi, më pak pije me gaz dhe shtim të aktiviteteve sportive. Hashim Thaçi me sa duket ka ndryshuar qëndrim mbi taksën ndaj produkteve serbe pas samitit të Berlinit, duke qenë se tani është totalisht pro asaj. Madje e pranon zyrtarisht se ka qenë një mashtrim premtimi për liberalizimin e vizave, pavarësisht se të gjitha kushtet janë plotësuar. Thaçi u nis në Berlin me bindjen se Serbisë do i kërkojë të njëjtë e Kosovën si shtet të pavarur, por edhe për këtë shpreh i zhgënjyer ndaj e vetmja gjë mbetet që të pritet samiti i radhës më një korrik me shpresën se diçka do të arrihet. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë i takohemi pas 30 minutash. Faleminderit Erion për këtë informacion. Ne do të vazhdojmë të informojmë në ato informacione të rëndësishme të fillimit të ditës, sepse mbasi mësuam se çfarë ka ndodhur një ditë më parë, është mirë të edhe një vështrim dhe tek moti, aq më tepër një mot i cili duket shumë kapriços të kohët e fundit. Është vërtet. Edhe po na surprizon orë mbas ore, një herë bie shi, një herë është diell, nuk dim si do të jetë, kështu që Tanja. Megjithatë, ka një fjalë që Tanja na e ka thënë për të qenë po themi korrekt në këtë aspekt, tha 10 ditë që i parë i majt, mos prisni shumë nga ana e stabilitetit motit. E ka thënë, po unë kisha shumë dëshirë që fjalët e Tanjës mos të realizoheshin, por ja që u realizuan 20 Tanja mirëmëngjes. Në fakt i kemi shtuar mirëmëngjes. Mi shtuar edhe një 5 ditor tjetër, pra 15 ditë që i parë. Gjysmë e parë e majt. 15 ditë që i parë do të jetë kështu, po. Megjithatë sot ka një ndryshim të interesante për fotografët, sepse në një të dalë të vetme, po themi diku në natyrë, ti mund të bësh foto edhe me shi dhe me diell brenda një ore. Mund të bëjnë pranverë, verë vishtër, po jo dimër njësë, se në ka dëborë. Mirë, si do të jetë sot, Anja? Sot ka patur një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit në territor, gjatë natës ka patur brendësira dhe shirat pakë, to kryesisht në zonat perëndimore për shkak të një brendësie të dëndur që është lokalizuar në detin Adriatik, megjithatë, orë të vijim do të vijojnë me kthjellime të shpeshta, brendësira kalimtare, kjo në pjesën më të madhe të territorit, ndërkohë në orën e mesditës dhe orët e para të pasdites do të ketë brendësia më të zhvilluar në zonat lindore, si edhe shija të izoluar, kjo në zonat lindore. Përsa i përket mbrëmjes, sërish kemi një kthjellim të kushteve të motit, po kthjellim të përkohshëm, pasi edhe dita e nesërme sjell pjesërisht të rreshje në territorin shqiptar. Temperaturat kanë mësuar një rënje të lehtë në orët e mëngjesit, duke shënuar kryesisht rënja është në zonat perëndimore, ndërkohë në zonat malore, por edhe në brendësi të territorit vlerat termike kanë ndonjëherë thuajse konstante, minimumi qëndron 5 gradë Celsius në verilinje, temperatura më të larta ka patur juglindja në mëngjesin e sotëm, ndërsa në mesditë kemi një rritje me të paktën 2 gradë, pritet që maksimumi nga 21 gradë gjatë ditës së dishme, sot të ka përsëri lehtësisht vlerë 23 gradë Celsius. Ky është informacioni për ditën e sotme në territorin shqiptar. Rikujtojmë që sot shirat janë të pakët pas mesditës në zonat të izoluara të lindjes, pjesa tjetër e territorit me kthjellime dhe brendësira kalimtare. Po mirë, të paktën kemi një pushim të vogël në këtë kohë. Sot edhe pjesërisht nesër ka një stopim të rreshjeve. Shkëlqyeshëm. Do ta shijojmë edhe atë, po. Faleminderit Tanja. Super. Atëherë zonë zotrin tani do të hedhim një sy tek harta e kryeqytetit, siç vjen nga Google në këtë moment për të parë edhe se cila është situata aktuale në trafik, atje sipas ndjeshmërisë teknologjike, shohim që tek rrethrotullimi i Shqiponjës ka trafik mbasi nisesh, pra diçka ka ndodhur atje që në autostradën pra Tiranë-Durrës
shikojmë që mbas kalimit të rrethrotullimit të shqiponjës ka vështirësi në trafik dhe nuk ikën shpejt pra drejt Durrësit, por diçka e ka ngadalësuar trafikun në atë zonë atje. Rruga Teodor Keko në këto momente duket mirë, prandaj dyshoj mund të ketë një aksident apo një fërkim, shpresoj pa pasoja në atë rrugë, por mund të hasni vonesa pra ndërsa largoheni me autostradë drejt Durrësit. Përndryshe, unaza e sipërme duket se ka pak ndikim në këto momente, është zona ku unaza pritet me rrugën Siri Kodra, pra rruga Feri Xhajko dhe Siri Kodra, ai kryqëzim atje pranë dhe rrugës së barikadave ka pak ngadalësim. Zonë zotrinj, gjithashtu tek qendra spitalore universitare Nën Tereza mund të shohim se kemi ngadalësimin e zakonshëm të përditshëm atje për shkak se njerëzit shkojnë të përdorin pra këtë qendër spitalore që në herët në mëngjes mund të keni atje njerëz. Shohim pak trafik tek rruga Xhanfize Keko ndërsa pritet me unazën tek kthesa e Brylit, gjithashtu nëse jeni në unazë duke shkuar për lart, pra duke ngjitur për lart, mund të hasni pak vështirësi, por jo ndonjë gjë për të thënë. Edhe rruga Elbasanit në këto momente pak e ngadalt, përndryshe Tirana është ende e qarkullueshme në këto momente, kështu që jemi okay. Jemi okay, ende herët. Ende herët. Mirë, marrim të tjera informacione nga sporti këtë radhë, lidhemi me Kris Martiron për të mësuar se çfarë ka interesante, aq më për në një natë bas një ndeshje. Bas ndeshjes së Barcelonës, po. Atëherë, mbretit Messi dhe të tjerëve. Kristi ja për ti mirë. Kam përshtypjen që Liverpooli mund të jetë sot me dhimbje Messi, ë? Po, e vërtet, sepse ajo që bëri dje pleshti, siç e njohin të gjithë, është e jashtëzakonshme, do të shohim pastaj rekordet që ka thyer Messi me 2 golat e shënuar mbrëm. Mirë, linja për ty atëherë, Kris. Ka qenë me të vërtet natë ëndrash për Barcelonën në Camp Nou që gjunjëzoi Liverpool dhe thuajse në finalen e Champions League. Katalana si triumfon në duelin e parë 3-0, por rezultati nuk tregon gjithçka sepse loja foli edhe për Liverpool që krijoi shumë por u ndal nga një super Ter Stegen. Suarez dërgoi të tjetë në avantazh në dhomat e zhveshjes, ndërsa në pjesën e dytë skena i takon vetëm yllit botëror Leo Messi. Pleshti realizoi golin e dytë i ndihmuar edhe nga fati, por më pas do të vulos takimin me një kryevepër nga goditja e dënimit. Rezultati mund të thellohej edhe më tej me Liverpool të hedhur tërësisht në sulm në kërkim të paktën të një goli, por vetëm kaq. Vetëm mrekullia mund ta shpëtojë skuadrën e Jurgen Klopp pas pak ditësh në Anfield Road. 2 golat ndaj Liverpoolit çojnë 5 herë fituesin e topit të art Leo Messi në kuotën e 600 golave në karrierën me klube, shifër identike me atë që arriti Cristiano Ronaldo pak ditë më parë. Eksaktësisht një vit më parë, më 1 maj të vitit 2005, pleshti do të shënonte golin e parë me fanellën e Barcelonës kundër Albacetes, ndërsa 14 vite më vonë do të vinte pikërisht edhe goli numër 600. Messi dhe Ronaldo janë të vetmit lojtar aktiv që arrin këtë shifër të jashtëzakonshme. Rastësia nuk mbaron këtu sepse Argentina si është lojtari që ka arritur të shënojë 26 gola skuadrave angleze, më shumë se kushdo tjetër, sikurse Cristiano Ronaldo ka bërë përballë skuadrave gjermane. Ndërkohë Barcelona bëhet skuadra e dytë që arrin kuotën e 500 golave në historinë e Champions, pas Realit të Madridit që ka realizuar 551. Do të mbetemi tek sfida e Champions atje ku njerëz të panjohur, të cilët janë hedhur në shatërvan dhe kanë bërë akte vandale dhe janë përplasur gjithashtu me policinë. Këta janë ultrasit e Liverpool që shkaktuan incidente në Barcelonë përpara ndeshjes gjysmëfinale të Champions. Një video e publikuar në rrjetet sociale shfaq imazhet e disa tifozëve që shtynin njerëz në shatërvan me styre edhe një shitës ambulant. Të paktën 6 huligan u ndaluan nga forcat e rendit, ndërsa ekipi anglez i dënoi incidentet. Sipas Liverpool, klubi po bashkëpunon me policinë për të identifikuar përgjegjësit, sepse sjelljet e tilla janë të papranueshme dhe nuk do të tolerohen. Sot ndërkohë zbresin në fushë edhe gjysmëfinalistët e UEFA Europa League. Arsenal Valencia dhe Eintracht Frankfurt Chelsea janë çiftet që do të duelojnë për një vend në finale. Arsenal vjen pas 3 humbjesh radhazi në kampionat dhe kërkon të dalë nga kriza pikërisht përballë Valencias, skuadrës që nuk njeh humbje në 6 takimet e fundit në Europa League. Në duelin tjetër përplasen 2 skuadra që kanë shënuar më shumë se kushdo në Europa League. Chelsea përballet për herë të parë në Evropë me Eintrachtin, ekipin që bëri mrekulli në gjysmëfinale duke përmbysur fitoren 4-2 të Benficas në takimin e parë. Megjithatë, skuadrat angleze mbeten favoritet kryesore për fitimin e këtij trofeu. Ishte gjithçka sa i përket Ligës së Evropës edhe UEFA Europa League që luhet sot. Okej.
Ja, morëm vesh edhe këto të fundit pra nga sporti, natë magjike dje, por do të vazhdojmë. Kemi tjetër lidhje me Kristin pak më vonë, sot do të kemi sportin. Më të pranishëm. 2 kampione pra nga ekipi Partizanit. Po, e vërtetë është do të kemi 2 kampione, flasim për 2 volejboliste, flasim për ekipin e Partizanit, i cili me sa duket vazhdon të fitojë trofe. Do të kemi mundësi pak më vonë të kemi në studio dhe të mësojmë diçka më shumë me vajzat që do të jenë këtu me ne. Okej, mirë, tani është momenti të ndalemi paksa në datën 2 maj. Do të shikojmë se çfarë ka ndodhur në datën 2 maj ndër vite e sheku i zonës Zotrin. Kjo është kjo datë në histori që ju prezantojmë tani, shikojmë këtë ngjarje një nga një. 1908, një grup adetarësh formuan në Elbasan shoqërinë Afërdita, e cila krijoi dhe grupin e bandës së qytetit, që kishte si synim të ngrinte një palestër sportive dhe të merrej me botimin e librave shkollor. 1908, General Motors blen Chevrolet Motor Company. 1928, gratë e Korçës organizuan grevën e bukës, që ishte një nga grevat e para të këtij lloji në Shqipëri. 1940, anulohen zyrtarisht lojrat olimpike të Helsinkit. 1953, mbreti Hussein zyrtarisht bëhet mbreti i Jordanisë. 1997, udhëheqësi i Partisë Laboriste Britanike Tony Blair bëhet kryeministri i parë i Mbretërisë së Bashkuar pas 18 viteve të qeverisjes konservatore. 2003, presidenti amerikan George Bush deklaroi se pjesa kryesore e veprimeve luftarake në Irak kishin përfunduar dhe bashkë me to, edhe lufta në Irak. 2011, u vra Osama Bin Laden, udhëheqësi i Al-Qaedës. 1955, lindi në Reggio Calabria të Italis stilistja Donatella Versace. Ajo mori drejtimin e shtëpisë së modës pas vrasjes së vllajit të saj Gianni Versace. 1972, lindi në Kaliforni aktori Dwayne Johnson, i njohur edhe me emrin sportiv Rock. Karrierën e aktorit e filloi rreth viteve 1990 dhe shpejt arriti rolet kryesore në vitet 2000, duke u shndërruar në një yll të kinemas. 1975, lindi në Londër futbollisti David Beckham, që nga fillimi i karrierës ishte në mbikëqyrjen e menaxherit Sir Alex Ferguson, i cili e zbuloi talentin e tij. Me numrin 7, ai fitoi të gjithë trofet e mundshëm si Premier League-ën, edhe më të rëndësishmen Champions League në vitin 99. Kthehemi edhe një herë në Dita Jonë zonën Zotrin, ora në këto momente është në 7:20 minuta. Ne jemi gati për të lexuar disa prej titujve kryesor të mediave online. Do të nisim me faqen e televizionit tonë dhe për ditën e sotme është a2cnn.com. Po, ja ku e kemi është a2cnn.com, ku në qendër të vëmendjes është deklarata e kryeministrit Rama, i cili thumbon Haradinajn. Nuk komentojnë bisedat informale i pakonceptueshëm refuzimi për pezullimin e taksës. Kryeministri Edi Rama, me anë të një statusi të gjatë në Facebook, ka sqaruar pozicionin e tij në lidhje me një deklaratë të fortë të homologut të tij kosovar Ramush Haradinaj, i cili deklaroi se nga Rama i kishte ardhur në Berlin më shumë presion se nga Vučić për heqjen e taksës ndaj Serbisë. Dhe ky ka qenë dhe reagimi i kryeministrit Rama. Por ndër të tjera mund të lexoni gjithashtu fasonët gjika unë i mbroj, nuk bëhen parade të del qumshti kur nuk bëhen parade të del qumshi nënës, prandaj politikanët nuk e duan. Pra kjo është ka deklaruar ai, ndërkohë ndër të tjera mund të lexoni grabitja në Rinas, gjykata në pikpyetje dëshminë e të penduarit. Një maj i dhunshëm në Paris, protesta në Greqi, Japoni, Kinë dhe Filipine, dhe mund të lexoni gjithashtu nga politika, Basha takon kryemadhin, bllokohen rrugët në 12 qarqe pra ditën e sotme. Aty ku shuplaka shndrohet në gest familjar, denoncimet, asgjë nuk bëhet nga institucionet. Gjithashtu, pse heq zëri punëtorëve shqiptar, sindikatat në regres, minimumi etik, ka mungesë produktiviteti. Pra këto janë disa nga temat që janë diskutuar në A2 Business, gjithashtu dhe në A2 Debat në ditën e djeshme këtu në A2 CNN. Por mund të klikoni dhe mund të lexoni edhe të tjera lajme që vijnë nga sporti dhe jo vetëm në faqen e televizionit tonë dhe programet. Natyrisht dhe gjithçka që nuk keni patur mundësi ta shikoni në transmetimet tona të drejt për drejta, por ne ecim më tej. Shkëlqyshëm, do shkojmë tek panorama në këto momente zonës Zotrin. Shikojmë disa prej titujve kryesor që janë tek kjo e përditshme në këto momente. Grabitja në Rinas, kush qelloi mbi Admir Muratajn, çfarë ka zbuluar ekspertiza në lojë edhe 2 persona me aftësi të kufizuara.
Ky është titulli i parë pra që lexojmë tek kjo gazetë sot në mëngjes, ndërkohë aksidentohet mjeti me shpejtësi të lartë, drejtuesi dhe pasagjeri rënd në spital, dyshimet e para. Ose ne, ose të dashurën turke. Prindrit shqiptar në Gjermani godasin me thik të birin, hetuesit zbulojnë kronologjinë e ngjarjes. Mikesha e lindur në Turqi pra, me sa duket nuk ishte e përshtatshme për djalin e tyre ndaj ata vendosën për vdekjen e tij, kështu thot prokuroria në Gjermani sipas gazetës Panorama që po lexojmë tani në mëngjes. I shkuli gazit të gjithë, Vasili pas reagimit të Ramës kundër Haradinajt. E mohon, pastaj e pohon, ka shkruar pra zoti Petrit Vasili lidhur me komentet e kryeministrit, mbi komentet e kryeministrit të Kosovës për presionin që ai supozon se i është bërë në Gjermani nga kryeministri Rama. Fotot nga vendngjarja të shtëna me armë në Shkodër, 20 vjeçari tenton t'i arratiset policisë, por thyen, me sa duket njërin nga gjymtyrët, por titulli vazhdon në brendësi të gazetës Panorama. Ndërkohë, sinqerisht ju a jap firmën e themelimit. Ish ministri kërkesë bindjes demokratike. Ndërkohë, analiza. 12 javë aksion, propozim me 12 pika. Çfarë qëndron pas simbolit hyjnor të numrit 12 në majën e kupolës opozitare. Presion janë pra 12 apostujt, 12 fiset e Izraelit, 12 yjet në flamurin e Bashkimit Evropian dhe lloj-lloj numerologjie që mund të lexosh në 12 pikat e opozitës. Megjithatë Alfred Peza me sa duket ka ironi në këtë titull. Presion për taksën, kryeministri Rama i përgjigjet Ramush Haradinat dhe zbulon se çfarë kërkoi realisht dhe e fundit që lexojmë tek Panorama. Transportuesi, barna mjekësore dhe rroba kontraband pranga 6 tregtarëve. Policia jep detaje dhe tregon se ku u arrestuan. Kjo është pra mbi atë aksion të policisë që është koduar me emrin transportuesi. Dhe gjithmonë kam rënë mendin kush personi që vë emrat e aksioneve të policisë. Është një punë shumë interesante kur do të djesh. Për një skenar filmi është. Një reci më tej për të parë të tjera tjetër faqe online dhe jemi tani te gazetat shqiptare dhe titulli i saj kryesor, kundër të tjera mund të lexoni video skena ka rrugën Ariola. Për mua është më vështirë të jem këngëtare në Shqipëri se duhet të kesh paraqitje. Pra, me sa duket janë këto lajmet që vinë nga showbizi, por ndër të tjera mund të lexoni Haradina, Rama më bëri presion për të hequr taksën ndaj Serbisë. Mund të lexoni gjithashtu 3 muaj pas vrasjes së ish policit Arben Bilali arrestohet një i dyshuar. Mund të lexoni rrëfimi shqiptare së përdunuar për lot kongresistët në Amerikë, pra, është ky reagimi që vjen në gazetën shqiptare, mbrojti gratë që hoqën velin, avokatja dënohet me 38 vjet burg dhe 148 goditje. Është gjithçka pra që vjen tek gazeta shqiptare pra në këtë moment dhe mund të klikoni dhe për të parë edhe këtu të tjera informacione që vijnë nga politika, ka natyrisht edhe opinione dhe komente. Mund të lexoni gjithashtu për shembull nga Spartak Ngjela çfarë mësuam nga samiti i Berlinit apo nga Zia Lika masakrimi i buxhetit të shtetit përmes mos ekzekutimit të vendimeve gjyqësore dhe të tjera analiza dhe komente që vinë në faqen e parë pra online në këtë moment të gazetës shqiptare. Vazhdojmë dhe ecim më tej. Shojmë tutje tani një tjetër të përditshme për disa prej titujve kryesorë atje, shkojmë tek shqiptarja.com zonë zotrin dhe do të shikojmë më bëri presion për taksën, Rama i përgjigjet Haradinajt, gënjeu publikisht për të dalë si burr i mirë. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas deklaratave të kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj, i cili tha një ditë më parë për televizionin T7 se presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i kanë bërë presion më shumë se Vučić në sytë e të gjithëve në Berlin për të hequr taksat për mallrat serbe. Mirë, ulemi më poshtë, shikojmë disa nga titujt e politikës tek shqiptarja.com. Opozita zgjeron hartën e protestës, sot bllokon rrugët për 2 orë në 12 qarqe të vendit, pra është bërë me dije se në orën 18 do të fillojnë bllokimet e rrugëve nga ana e opozitës në 12 qarqe të ndryshme. Më tutje lexojmë PS rikandidon 24 kryebashkiak, 6 zonja, prefekt dhe deputet gjithashtu. Më tutje, taksat mbi ndërtesat dhe infrastrukturën janë në rritje 2 shifrore. Kjo është një lajm që vjen tek Panorama, më falni tek shqiptarja.com. Më tutje gjithashtu lexojmë arrestohen 6 tregtarë në Tiranë, sillnin rroba kontraband nga Turqia, pra ka të bëjë me tregun e rrobave. Messi udhëheq Barcelonën drejt finales, 2 gola të Messit dhe një i Suarezit ka mjaftuar që Barcelona të sigurojë një fitore të pastër 3-0 ndaj Liverpoolit, pra mbrëmjen e djeshme në Camp Nou. Gjithashtu lexojmë policia po lëviz, kush është i gjashti që i jepte sinjal grabitësve të rinasit në lojë tani edhe 2 të moshuar. Mirë, kaq nga shqiptarja.com, e shkojmë më tej tek një tjetër media.
Ecim më tej ndërkohë dhe shikojmë një tjetër media online në këtë moment, pra çfarë pasqyron është data 2 maj dhe jemi tek Exit në këtë moment për të parë dhe zhvillimet kryesore në këtë të përditshme. Franca dhe Gjermania zbejnë shpresat për hapjen e negociatave, është një shkrim që vjen në faqen e parë të Exit. Besim nuk kam si u zvendësua parku i besimit me projektin delirant të piramidës, është ky një shkrim që vjen në faqen e parë të kësaj të përditshme. Mund të lexoni gjithashtu gjyqi special kundër Agron Tufës, është një vëzhgim që vjen nga Argyes Mërtiri. Mund të lexoni egoja një kryebashkiaku Erion Veliaj për blet për pjesëmarrjen, është një shkrim që vjen nga Rezarta Çausha, ndërkohë që mund të lexoni gjithashtu Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar fillon mbledhjen e fondeve për rivendosjen e mbishkrimit. Pra janë gërmat të cilat janë hequr në mënyrë të mistershme, mund të themi deri diku nga godina aktuale ekzistente e teatrit kombëtar. Mund të lexoni gjithashtu sërish nga Argyes Mërtiri Partozi nuk bind, pra është një opinion i tij, apo nga Vehap Kola, lufta e opozitës kundër oligarkisë fillon me ligjërimin. Nga Alba Mborja, rekord botror, partria e Patozit regjistrohet nga gjykata brenda 5 orësh. Këto janë pra disa nga vëzhgimet dhe analizat që vinë në faqen online të përditshme Exit. Ecim më tej ndërkohë. Shumë mirë, të shkojmë edhe më tutje tani, shikojmë disa nga titujt që Java News kanë në këto momente. Zonja Zotrinj, Artan Lame, do të nisim regjistrimin e pronave të sindikatave. Ky është lajmi që vjen tek kjo e përditshme online. Gjithashtu lexojmë 3.4 milion euro në portin e Durrësit, belgët sjellin dëshminë e pronarit të Toyota Yaris. Deklarata e Haradinajt, Rama e vërteta ime me shumë dëshmitar. Kontraband me rrobat dhe ilaçet, arrestohen disa tregtarë në Tiranë. Gjithashtu lexojmë Rinasi, krimet e rënda ka pikat e errta në dëshminë e të penduarit. Gjithashtu PD dhe aleatët i rikthehen rrugëve, ja akset që do të bllokojnë sot. Më kërkon të llogari për lekët, zbarret dëshmia e vrasësit të gruas në Memalie. Pra me sa duket ka qenë kërkesa e llogarisë nga ana e saj që ka shtyrë atë drejt krimit. Artur Ayazi, koalicioni i skandaleve, kërkon zgjedhje të lira. Gjithashtu lexojmë nga Benandoni, në Shqipëri do të ketë gjithnjë e më pak votues. Ilir Yzeri shkruan lufta për shkatrimin e identitetit, me robaze, teatri i qeverisë tranzitore dhe drama e opozitës tranzitore, dhe nga Alfred Peza këtu, pluralizmi në rrezik është teza më qesharake e Ilir Metës, dhe në fund Astrid Patozi, taulanti i Ramës duhet të mësoj 2 gjëra. Në rregull, ecim më tej ndërkohë, shikojmë një tjetër të përditshme dhe çfarë ka në qendër të vëmendjes. Jemi në këtë moment tek Monitor dhe tek analizat e biznesit dhe të ekonomisë. Qeveria i ka borxh 1.5 miliard euro bizneseve dhe individëve, është ky një shkrim që vjen në Monitor. Ndërkohë që më tej mund të lexoni Porti i Vlorës, kalata lindore drejt rikonstruktimit po destinohet për anijet turistike. Është ky një lajm tjetër që vjen, ndërkohë raporti i KS Ballkani me rënje dramatike të kënaqësisë së jetës, shëndeti mendor dhe përjashtimit social. Një analizë interesante kjo që mund të klikohet për të lexuar më tej. Ndërkohë mund të lexoni në shkruhet marrëveshja për sigurimet shoqërore midis Shqipërisë dhe Kanadas, nga ku përfitojnë rreth 60.000 qytetarë shqiptar. Pra në shkruhet marrëveshja për mbrojtjen shoqërore mes Shqipërisë dhe Kanadas, dhe me sa duket duhet parë më tej se çfarë përfitojnë pra pikërisht qytetarë shqiptar, të cilët më përfshihen brenda kësaj marrëveshje dhe për të mësuar më tej. Okej, ecim APP-ja bizneseve. Kujdes, nga 3 maj sistemi i prokurimit elektronik nuk do të funksionojë për 24 orë. Është ky një tjetër shkrim që vjen në Monitor. Mund të lexoni aplikimet për kredi në bank, rritet përqindja e refuzimeve, por mund të lexoni gjithashtu në faqen e parë të Monitor mediat italiane. Shqipëria e mbi rezervuar këtë verë, pra janë me sa duket lajme të mira që vinë për turizmin i cili sezoni po fillon të startojë mbas pak. Alpetrol nxjerr në Ankand mbi 75.000 tonë nafte brut. Mund të lexoni gjithashtu kompani që kanë rritur më shumë pagat për punonjësit në 4 vite. Zbuloni punën më të paguar në Shqipëri. Duhet klikuar dhe duhet lexuar edhe ky shkrim. Mirë, mund të lexoni ndërkohë edhe të tjera opinione që vinë në Monitor, si shqiptarët me pagë të ulët më të pakënaqur të Europës me punën e tyre, apo tjetër shkrim interesat e kredive më të lira në mars, sidomos për kredit për shtëpi, sa pak fitoni nga depozitat. Pra janë këto analizat që vinë edhe disa muaj më vonë, edhe pse flitet për muajin mars, po me sa duket janë edhe krahasimet që janë bërë edhe me le të themi momente të tjera të vitit, edhe kanë dalë pastaj në Monitor me këto rezultate që
që mund t'i klikoni dhe t'i lexoni për t'i informuar më tepër. Gjithmonë analizat ekonomike vjen monitor në faqen e saj dhe me shkrimet që rezervon për lexuesit. Mirë, ecim më tej. Shumë mirë. Do të shkojmë tani edhe një tjetër media, do të shkojmë tek të përtishmet nga Kosova, zotrin koha.net këtu. Policë evropian në kufit e Shqipërisë me fqinjet. Kjo pra ka të bëjmë me marrëveshjen Frontex që Shqipëria ka nënshkruar dhe që fillon tani të praktikohet në ditën e sotme. Gjykata ka harruar Sami Lustakun e 23 të akuzuarit e tjerë në rastin e arratisjes nga QKUK-ja. Rrëfimet që mund ta ndryshojnë specialen, ky është një tjetër titull që vjen në mediat kosovare për lidhur me rrëfimin para Kongresit Amerikan të viktimave të dhunës serbe gjatë luftës në Kosovë. Vetëm 21 inspektor bëjnë vlerësimin e mësimdhënësve në të gjithë Kosovën, është një tjetër titull që vjen tek koha.net, ndërkohë lumnica kosovarët nuk po ikin nga papunësia, por nga mungesa e respektit të ligjit për punën, që me sa duket pra nuk zbatohet ashtu siç kërkohet në Kosovë, të paktën sipas zotit Lumnica. Mirë. Shkojmë tek CNN, shumë shpejt do të shikojmë disa prej titujve kryesor që CNN ka sot në mëngjes atje dhe shohim se zoti Barr siguron që Kongresi nuk do të mund të ndalojë Trumpin, është një analizë politike pra në qendër në faqen kryesore të CNN-it e tregon se si presidenti amerikan mund të bëjë çfarë të dojë praktikisht tani dhe kjo do ta bëjë atë edhe më do ta kthej presidencën e tij pra në më të zgjidhur nga zinxhirët në 18 muaj në vazhdim. Pra sikur të mos kishte qenë boll deri tani sipas CNN-it. Ndërkohë është historia e një studenti hero në qendër të faqes atje ku tregon se si në kohën kur një i armatosur ka hyrë në shkollë, ky student është hedhur për të mbrojtur miqtë e tij dhe bashkëstudentët e tjerë, por ka humbur jetën në këtë përpjekje që ka shpëtuar jetët e të tjerëve. Gjithashtu shikojmë një lajm që vjen nga Tajlanda, mbreti atje, pra mbreti Maha i Tajlandës, zonja zotrinj, është martuar vetëm disa ditë para po themi kurorëzimit të tij, kështu që do të ketë një dasëm në Tajland mes shumë të tjerave. Në qendër të faqes ama do të gjeni diçka interesante tek CNN, është 500 vjetori i Leonardo da Vinci dhe pyetja që ata kanë hedhur është e quajnë një udhtim ndërveprues, është se çfarë ka arritur ose kishte arritur Leonardo da Vinci në kohën kur kishte moshën tënde, thotë atje. Dhe po shikosh në faqe hapet kjo ku thotë Leonardo vdiq pra 500 vjet më parë dhe nëse ti vendos moshën tënde, po themi unë jam 40 vjeç sot. 40 vjetorin dje, po. Dhe tani na tregon se cilat ishin disa prej gjërave që Leonardo i kishte arritur atje. Nëse vendosim për shembull mausin mbi njërin prej atyre titujve të kuq, atje do të shikojmë se kjo vepër, pra Virgjëresha e gurve, ishte mbaruar, pra kishte bërë rreth 10 thotë 10 piktura nga 20 që i atribuohen Leonardos. Njëra prej tyre ishte Virgjëresha e gurve që mbasi një nga kryeveprat e tij dhe gjithashtu njeriu virtuvian e kishte realizuar deri në atë kohë. Pikërisht kjo që simbolizon deri diku dhe perfeksionin e formës. Dhe Leonardo me sa duket është bërë 40 vjeç. Pra 40 vjeç. Dhe nëse dikush është më i vjetër, mund të fusë një moshë tjetër dhe të shikojë se çfarë Leonardo kishte arritur deri në atë kohë. Do ndjeni të pa arritur, do të themi të pa realizuar. 40 vjeç je këtu me mua, mëngjes për mëngjes, ai ndërkohë bënte mrekullira. Njeriu virtuvian. Gjërat vogla. Po, dhe Madonën e gurve. Shumë interesante. Mirë, meqenëse jemi këtu tek informacionet, më le të informoj pak sa sepse sot është ditë e njëjtë dhe duhet të themi që opozita ka thënë që pikërisht ka lajmëruar pra që ditën e sotme do të bllokojë disa akse në të gjithë vendin dhe mbase për teleshikuesit që na ndjekin tani thjesht të përmendim qarqet se ku do të bllokohen rrugët edhe mbase ta dinë. Po themi për ku do të ketë sot edhe mos harroni pra që kjo fillon në orën 18. Të them të vërtetën ende nuk po shikoj ndonjë orë, megjithatë një gjë është e sigurt që do të zgjasë pak më gjatë se sa herët e tjera bllokimi i rrugëve. Pra, burimet pranë partive opozitare kanë bërë të ditur për CNN se cilat janë akset që do të bllokohen sot gjatë protestës 2 orëshe që do të zhvillohet në të gjithë rrethet e vendit. Rrugët që do të bllokohen nga mbështetjet e opozitës ditën e sotme do të përfshin të 12 qarqet, për shembull, po ju citojmë disa, në qarkun Kukës, ura e Drinit, në qarkun Shkodër, rruga Shkodër-Koplik, në qarkun Lezhë, kalimi Milot, qarku Dibër, ura në kryqëzimin Burel-Rëshen-Klos, qarku Durrës,
në Durrës, plepa në hyrjet e autostradës, pra për ata që ndoshta do të lëvizin, qarku Tiranë, sheshi Shqiponja, pra keni parasysh do të jetë i bllokuar, në qarkun Elbasan mbi kalimin Bradashesh, qarku Korç hyrja, rruga nacionale e Korçës, pra do të jetë bllokuar për 2 orë, qarku Gjirokastër, kryqëzimi i rrugës Përmet Tepelen Gjirokastër, në qarkun Fier rruga nacionale tek ura Mbrostar, pra do të jetë bllokuar, në qarkun Berat në urën Vajgurore, aksi Berat ura Vajgurore, pra do të jetë e bllokuar edhe ky aks, kështu që keni parasysh kur të lëvizni, dhe në Vlorë, hyrja e superstradës Vlorë-Levan, pra do të jenë këto akset dhe pikat kryesore, të cilat do të jenë të bllokuara për 2 orë, kështu që përpiquni të merrni më tepër informacion për ju që do të lëvizni dhe do mos u smurni në ato 2 orë. Mos t'ju ndodhi asgjë që mund të kërkojë urgjencë apo diçka, megjithëse është menduar që ndoshta këto do të ishte. Nuk e di si a del. Nëse realisht do të duhet që të jesh në anën tjetër të atij bllokimit. Shpresojmë vërtet që mos prishin punë atyre që natyrisht me gjithë të drejtën dhe respektin për ata që protestojnë, absolutisht, por që merrni masat tuaja për ata që duan të lëvizin lirshëm, të dinë sepse opozita do të veprojë në këtë mënyrë, dhe aq më tepër pastaj do të kemi parasysh që zoti Basha ka deklaruar që 11 maj, pra do të jetë protesta tjetër e radhës e opozitës e paralajmëruar, do të tundet vendi, ka thënë Lulzim Basha, kështu ka deklaruar, kështu që këto janë të fundit paktën që vinë nga krahu opozitar. Nuk po komentoj? Jo, nuk po komentoj. Sepse tërmes mund të jetë, se këta nuk parashikohen. Sigurisht është metaforë, por që shikojmë se çfarë do ndodhi. Gjithsesi, përqendrohemi tek dita e sotme, pra thamë në 12 akse kryesore të vendit do të ketë bllokim rrugësh. Ja u tham pak më parë, mund të klikoni në faqen A2CNN për të marrë informacione të mëtejshme se si do të shkojë dita e sotme. Okej, shumë mirë. Do të shohim tani edhe disa prej imazheve që vijnë nga bota, zotrin, do të vini re diçka në këto imazhe. Janë të gjitha të lidhura me datën e djeshme të 1 majit. Edhe organizimeve në mbar globin lidhur me këtë datë, drejtat e sindikalistëve, punëtorëve etj, po ju ftojmë të ndiqni këto foto nga fotoreporterët e botës. Okej, jemi rikthyer edhe një tjetër këtu në Dita Jonë, zonja Zotrin, në ekranin e A2CNN. Ne kemi me vete tani këtu në studio edhe 2 vajza nga skuadra e Partizanit, 2 vjetresh kampione e Shqipërisë. Ato janë Cezarina Xheka dhe Malvina Tuci. Mirë se keni ardhur.
Dhe do t'ju themi urime apo jo, me sa duket. Po, faleminderit. Si ndjeni tani mbas fitores, mbas gjithë asaj periudhe të gjatë dhe besoj të lodhshme. Them drejtën, po jemi pak të lodhur, akoma nuk na del lodhja e emocioneve, ndeshjeve, kemi pas sfida pafund. Po gjithsesi vlen për të përmendur fakti që këtë vit ndryshe nga vitin e kaluar, e nisëm pak jo fuqishëm, sepse shumë lojtarë normal kanë të drejtën e tyre që të zgjedhin nga një ekip në ekipin tjetër. Kishit largime, po kishim goxha largime, por që në një farë mënyrë, shkallë pas shkallë dhe arritëm, domethënë, në përfundim që dinim kampion. Pra, po na thua, Cesarina, që ky grup i këtij viti nuk ishte i njëjti me grupin e... Pra, u riformua një grup. U riformua nga e para. Dhe kjo ndodhi në fillim kampionatit. Kjo ndodhi në fillim kampionatit, që patën largime. Që për ne ishte një arritje shumë e madhe dhe e vlerësojmë shumë, domethënë, këtë vit faktin që dolëm kampion. Çfarë mendon Malvina për të sjellë ty? Çfarë mendon se ishte sekreti? Çfarë ishte ajo që ju bëri të fitoni? Shiko, unë gjithmonë e kam thënë, në një ekip duhet të ketë pak grind. Është vlerësimi individual i çdo lojtare, vlerësimi maksimal i çdo stërvitjeje, si dhe grumbullimi me njëra tjetrën. Ne pothuajse si ne njihemi gjitha lojtarët sepse kemi luajtur në ekipe të ndryshme. Por kur jemi një ekip, fokusi është tek gjitha ne dhe jemi të gjitha të mbledhura së bashku, shkojmë mirë si në parket si dhe jashtë saj. Mbas edhe kjo është sekreti që ne kemi arritur deri këtu ku jemi sot. Po mirë, për të marrë një informacion pak edhe në syrin më të jashtëm deri diku, nuk e di sa do të jetë i jashtëm, por gjithsesi. Ndoshta do ishte më i brendshëm atje. Një filtruar, nëse mund ta quajmë, është pikërisht Kris Martiro, gazetari sportiv, për një arsye më tepër sepse ai vetë është volejbolist, kështu që e njeh shumë mirë këtë temë dhe Kris na tregon diçka. Përshëndetje sërish Kris. Po ti është interesante sepse Kris është kolegu dhe i yni, edhe i vajzave, sepse është lojtar i Partizanit. Nuk e di anën e kujt do të mbajnë në këtë rast gjithsesi. Mirë, Kris, na jep një informacion atëre. Si ka ardhur Partizani deri këtu për fituar pastaj edhe titullin? Si ka qenë rrugtimi i vajzave le? Atëherë në radh parë, Aulona Blend duhet i uroj vajzat për titullin edhe nga ekrani, sepse nga parketi e kemi bërë tashmë. Partizani është një ekip i formuar që nga fillimi i sezonit për të fituar trofe. Këtë e tregoi vitin e kaluar dhe të njëjtën gjë bën edhe këtë vit, pavarësisht renditjes. Unë do të thoja ka qenë një strategji e Partizanit që u rendit në vendin e 4 pas sezonit të rregull. Kjo bëri që vajzat të ndesheshin direkt me një nga rivalet kryesore siç është Mirdita, që këtë vit u përforcua dhe ishte gjithashtu pretendente për titullin, duke kaluar në gjysmë finale Mirditën dhe më pas duke kaluar në finale edhe Tiranën në 3 ndeshje. Megjithatë unë do doja të pyesja pak vajzat se cila ka qenë më e vështirë, gjysmë finalja me Mirditën apo 3 finalet me Tiranën? Ja, të dëgjojmë dhe vajzat. Themi drejtën pa nënvlerësuar as Mirditën dhe as Tiranën, kanë qenë të dyja ndeshje shumë të forta. Një surprizë veçantë ishte normal edhe finalja me Tiranën, sepse dihet që janë derbi Tirana-Partizani, por që edhe ato nuk lëshuan as edhe një mundësi të vetme për dalë kampion, por rezultati doli që ne u shpallëm kampion. Kush ishte favorit Gosa këtë vit nga skuadrat? Po themi, përveç sepse skuadra e vjeshme Partizani në një farë mënyrë ju po thoshit u shpërbë dhe u riformua një grupi tjetër, po kush është veç Partizani që pretendon edhe që kërkon të dominojë? Kush është ky rivali, po themi, kryesor? Të them të drejtën, të 4 ekipeve ishin pretendent për kampion, sepse secila ekip kishte përbërjen e saj, si me lojtarë shqiptarë, si dhe me lojtarë tuja. Por kishim rivalitet, ekipe shumë të mira, por në fund ja dolim ne. Krist, çfarë mund të themi, ndërkohë vajzat kanë fituar, por çfarë vjen mbas kësaj? Sa në gjendje janë ekipet tona pastaj që të pretendojnë për më tepër? Si e shikon përballjen e tyre ndoshta edhe me ekipe më të forta jashtë arenës kombëtare, pra nëse do të hedhim syt më tej. Si është situata, duke qenë se ti je një më nga afër dhe më mirë? Në fakt, Aulona, i gjithë kjo varet nga buxheti i klubit edhe nga financat, nga mënyra se si do të menaxhohen pra financat, sepse dim që kohët e fundit volejbolli shqiptar ka pasur vështirësi në këtë drejtim, sepse skuadrat shpallen kampione dhe më pas
Mungesa e financave të duhura bën që skuadrat të mos marrin pjesë në Kupat e Evropës, që është një nga objektivat, nëse mund të themi, dhe një nga hapat më të rëndësishëm edhe që mund të bëj dhe mund të çojë përpara voleybollin, pra në zhvillim e sipër. Por kjo gjë ka munguar prej vitesh, kemi vetëm pjesëmarrje të pakta nga ana e meshkujve dhe kjo jo në vitet e fundit, por 2 apo 3 vite më parë. Dhe kjo e ka lënë në një farë mënyre pas, e ka lënë mbrapa volejbollin, duhet bërthirje që të mbështetet volejbolli si meshkujve ashtu edhe femrave, sepse janë mundësit, vajzat kanë treguar për 2 vite radhazi që janë më të mirat në Shqipëri dhe po dominojnë në të vërtet volejbollin shqiptar dhe duhen mbështetur në mënyrë që këtë performancë dhe këtë shfaqje që dhanë në këto finale, por edhe gjatë gjithë kampionatit ta pasqyrojnë edhe në arenën ndërkombëtare, sepse realisht janë mundësit për të përballur dhe për të padur sukses. Sepse kjo që po thua, Kris, është interesante dhe nëse kuptova drejt është gjithashtu e pa drejtë edhe mizore. Nëse një klub fiton, pra se ju takon tani si kampion të Shqipërisë, që ta përfaqësoni Shqipërinë në, po themi, në organizime të klubeve, edhe nëse financat mungojnë, i bie që ju të mos shkoni dhe mos ndiqni. Them drejtë ndryshe nga vitet e tjera, fal presidentit ton Roger Tuçi, po na krijon një mundësi që neve të marrim pjesë këtë vit në Kupat e Evropës, por akoma nuk e di. Kjo është mrekulli, Kjo është vlen shumë. Ky grup gocash, këto shoqe, kampionet kanë qenë, se këto ta qenë kujtuan, nuk kanë qenë këto filma vizatimor me volejbolliste. Ju mund jeni rritur me ato. Ju doni që të shkoni ta përfaqësoni Partizanin edhe ngjyrën e kuqe në rast, jashtë meritojnë në fundit sepse këtë vit ndryshe nga vitet e tjera, kemi një premtim që ne mund të marrim pjesë në Kupat e Evropës. Dihet që financat janë pak kushtueshme, por megjithatë presidenti na ka marrë përsiguri që ne vetë paraqitemi. Dhe nëse kjo do të ishte mundur, cili do të ishte aktiviteti më i afërt? Më i afërt shpresojmë që të jetë në tetor, sepse ka qenë në gusht, por është shtyr për shkak të sezonit veror. Dihet që nga shtatori mbrapa janë më të përgatitur ekipet, sepse komplet muaj korrik dhe gusht janë fazat përgatitore që ne majmë gjatë gjithë vitit. Pra ju do të shkoni në Kupat e Evropës, është kjo është lufta e radhës që neve do bëjmë, po këto janë surpriza që ja vlen ata që na dëgjojnë edhe nga ana e biznesit, nga ana e shtetit, natyrisht që pra nëse kemi një grup gocash talentuara që përfaqësojnë mirë, që luajnë lojë mirë, vërtet bëhet e mundur që shkojnë, sepse në fund fare nuk kushton pafundësisht shumë, janë udhime, janë sa është ekipi juaj, sa goca bëjnë në ekip? 12 jemi, 12 po, sepse njëra na u dëmtua, pati probleme me ngjurin dhe tani ngelëm me 12. Besoj që ju do të keni filluar që të voglat merreni me sportin e voleybollit. Ja 20 vjet vogla. Shumë kohë më parë. Shumë kohë. Kur i mendojmë tani. Sa kohë ju merr sporti? Them drejtën, sidomos në ato ndeshjet për play-off, e bëjmë shërbitje edhe 2 herë në ditë, na 2 orë e gjysmë, sepse kjo ne punojmë gjithë vitin për Kupën e Shqipërisë dhe për play-offin, por që para ditën jemi dhe në punë. Edhe kjo edhe na penalizon në një farë mënyre sepse vim pak lodhur, po prap dëshira dhe pasioni që ne kemi për volejbollin nuk ka fund, kështu që ne i përballojmë në çdo mënyrë. Është sakrifica që ka sakrifica. Patjetër. Megjithatë, deri në çfarë moshe mund të luhet volejboll? Derisa të mundesh, sa të kesh derisa të kemi fuqi. Për shembull, ne kemi një ndër volejboliste shqiptare që është Amelda Prenga, mos gaboj diku 37-38, po është ndërlojtar. Ka qenë tek MB-ja vitin para. Nuk ka moshë volejbolli. Nuk ka moshë. Gjithsesi vjen një moment që ti duhet mendoj që 35-36 mendoj që mund të jetë ndoshta momenti. Po pastaj çfarë ndodh me të ardhmen tuaj? Keni menduar ju për këtë gjë apo kemi menduar, po ndoshta tani për momentin është shumë shpejt më folur, por që kemi një plan B. Se për momentin brenda sportit apo keni një profesion tjetër? Këtë duhet të di. Të dyja mësues edukimi fizik, por në shkolla të ndryshme. Malvina është në Tiranë, ndërsa unë jam në Durrës. Po pra ti je rëndësish Malvina. Kur ta shikojmë këtë video, fëmijët tani janë ndoshta në shkollë, por në YouTube apo mund të shikojnë dyshën që kampionë. Na keni sjellë këto, nuk e di, a ja treguam publikut këto medaljet e kampionet të Shqipërisë, pra, që kemi fituar. Shumë bukur, shumë bukur. E meritojnë vajzat vërtet. Ti mund të ishe marrë me volejboll. Jo, volejbolli më pëlqen. Në fakt gjithmonë jam shumë amatore, absolutisht nuk ka të krahasuar. Është sport vërtet shumë i bukur edhe vërtet ju admiroj për sukseset tuaja dhe vërtet do të kishim dëshirë që t'ju shikonim të shkonit më tej sepse natyrisht që e meritoni.
Edhe ta vini këtu pse jo me një trofe tjetër, me një arritje tjetër, me një sukses tjetër. Do të kishim vërtet kënaqësi të ju rikishim. Faleminderit. Ndërkohë pyesim pak edhe Kristin, sepse Kristi tani dua të intervistoj në fakt të them të vërtetën, sepse di që edhe ti më jep një informacion me ekipin tënd të voleybollit, ke akoma sfida përpara apo jo? Se Partizani me Shkujt gjithashtu janë... Jo, është me Tiranën. Tirana. Kristi, pritë është që ke komplikuar situata. Tirana. O, Tirana. Kristi, si është situata atëre? Në ç'pi keni? Në fakt, Blendi ka të drejtë, sepse vetëm një vit më parë kam qenë pjesë e Partizanit dhe këtë vit jam transferuar tek Tirana së bashku me një grup tjetër lojtarësh. Po, dhe është një ekip me cilësi, me përbërje të re dhe premtuese, sepse është një grup lojtarësh që kanë një moshë relativisht të re, siç thash pak më parë, dhe këtë vit arritëm në gjysmëfinalet e titullit kampion, ku kishim ndeshjet me Vllazninë e cila është në finale. Ishte Vllaznia ajo që kaloi më tej fal fitoreve 2-1 me ndeshje. Ndërkohë Tirana ishte gjithashtu edhe në katërshen më të mirë të Kupës së Shqipërisë. Fitoi dhe trofeun e parë të sezonit, që është Kupa e Federatës, por mendoj dhe besoj që suksese do të jenë edhe më të shumta vitet në vijim. Po mirë, Kristlin, pyetja si a delti këtë stërvitja, sporti, puna si gazetar këtu me ne, cilat janë ato pikat e tua të forta, si a bën Gjanën? Jeta jote private, pastaja mund përgjigjem, po nëse ai do ishte, po themi, se u skuq Kristi. Postier dhe shofer, mund të pyesim si ja bën, po ai është gazetar televiziv dhe sportist. Janë dy fish më mirë, janë të dyja. Ja, vajza ju se imagjinoni për shembull të ishit me ngarkesën që keni, të jepnit edhe të ishit edhe gazetarët, punonit në ekran. Në fakt kur po vinim këtu lart po diskutonim me Malvinën që Kristi është shumë i zoti që të bëj këtë punë sepse është goxha e vështirë. Ti je gjithë kohës kontakt me televizionet, të marrësh informacione, duhet të jesh në çdo orar gati, domethënë diçka që ne nuk kemi te ky profesion, po e kuptojmë në një farë mënyrë dhe bravo të qoftë, vazhdo kështu. Ama do të them që domethënë të kesh gjëra të bukura do sakrificë. Patjetër që po. Asgjë nuk realizohet lehtë. Neve nuk do dorëzohemi asnjëherë, domethënë. Megjithatë ne jemi të lumtur që Kristin e kemi në staf, sepse është më i gjatë nga ne dhe sa herë që kemi fotogrupi, e dim se kush do ngrej dorën për të bërë foton, e kemi të zgjidhur këtë. Kristi, unë vërtet falenderoj që ishe me ne, do takohemi ndoshta sërish së bashku. Ti e di që të vlerësojmë dhe të mbështesim, ndërkohë falenderojmë edhe vajzat, edhe suksese dhe vërtet ja urojmë që të shkoni më tej. Cesarina Gjeka dhe Malvina Tuci ishin me ne zotrin nga ekipi kampion i Partizanit të Tiranës në voleybollin e vajzave. Ne do të rritemi edhe një herë tani me studion e lajmeve, ku na pret kolegu i Erion Dushi, ai do të japi fleshin e dytë informativ për gjithë ju, në mënyrë që të jemi të lumtur e të informuar sot mëngjes. Patjetër, ndërkohë që kujtojm pak teleshikuesit që do të flasim për bankat sot, do të kemi zëvendësministrin e arsimit, kështu që kemi tema interesante për diskutuar. Por tani lidhemi edhe një herë tjetër pra me Erion Dushin për të marrë tëra informacione. Erion, linja për ty. Faleminderit. Johan Vaderful, numri 2 i grupit parlamentar CDU-CSU, konfirmon se vendimi për hapjen ose jo të negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian do të shtyhet në shtator. Indicet e para që Shqipëria nuk do të marrë një përgjigje këtë qershor u vënë re edhe nga vetë fryma e samitit të Berlinit. Betemi në pritje të rekomandimit të Komisionit të BE-s dhe ky do të na vijë pas zgjedhjeve evropiane. Prandaj, sipas gjasave, nuk do të jemi në gjendje që t'i organizojmë konsulta deri në qershor. Vendimi do të merret në shtator dhe nëse Shqipëria i përmbush kushtet për ciljen e negociatave, edhe ne do ta japim votën tonë pozitive. Në datat 6 dhe 7 maj, një grup deputetësh holandez do të vinë në Tiranë për të takuar politikanët në një mision faktmbledhës për situatën në vend në raport me kërkesat e Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë për negociatat e antarësimit. Vizita ishte programuar që në muajin janar, por votimi në Parlamentin holandez për rivendosjen e vizave i jep një tjetër kuptim vizitës. Edhe një vit më parë, një grup i tillë vizitoi Tiranën dhe përpiluan një raport që nuk i pëlqeu qeverisë shqiptare. 3 bankat e nivelit të dytë, paratë të cilave u grabitën më 9 prill në Rinas, kanë dhënë në prokurori emrat e personave të brendshëm të dyshuar si bashkëpunëtor në vjedhje. Pas rreth 3 javësh nga ngjarja, bankat kanë përcaktuar shumën e parave që arrin mbi 6 milion euro, duke shuar kështu zhurmën se vlera e grabitur në Rinas arrinte në 10 milion euro.
1 maj, dita ndërkombëtare e punëtorëve i gjen shqiptarët më pak të paguarit në rajon me një nivel të lartë informaliteti në tregun e punës e me kushte të vështira në shumë sektor. Paga minimale në vendin ton është 213 euro në muaj, më e ulta në rajon, duke lënë pas vetëm Kosovën. Sipas të dhënave të Institutit Evropian të Statistikave, shqiptarët punojnë mesatarisht 200 orë në vit, më shumë se europianët, ndërsa ka një informalitet në treg prej rreth 36%, çka nuk kupton si mbi 1 në 3 punonjës ose nuk i paguen sigurimet ose deklarohet paga më e ulët se sa ajo reale. Presidenti i Venezuelës Nicolás Maduro pretendon se ka parandaluar grushtin e shtetit nga lideri i opozitës Juan Guaidó, i cili gëzon mbështetjen e SBA-ve. 10 ushtar ju bashkuan opozitës në përleshjet e së martës që lanë më shumë se 100 të plagosur. Guaidó këmbgul se Maduro e ka humbur kontrollin e forcave të armatosura dhe se ka nisur tranzicioni paqësor. Lideri i opozitës i kërkoi mbështetësve të dalin sërish në rrugët e Venezuelës gjatë ditës së sotme. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim bashkë. Okej, faleminderit Erion. Mirë, tani hedhim një tjetër vështrim dhe mbi motin, mësuam pak më parë se si do të jetë në Shqipëri, por shikojmë si do të jetë edhe në rajon, pra në Ballkan, edhe më gjerë, si për herë Tanja na informon dhe na hap dritare mbi Europën dhe Ballkanin këtë radhë. Dritare shumë plurë, do të thosha unë në këtë moment. Këto janë temperaturat. Në ndroj ardha, flasim më vonë për temperaturat, kemi një fokusim të vranësira dhe shirave në Europën jugperëndimore dhe një pjesë të perëndimit të Europës. Këto vranësira gradualisht sonte në mbrëmje, por kryesisht gjatë natës zhvendosen dhe fokusohen në Europën qendrore dhe pjesërisht në veri, ndërkohë kemi vranësira të pakta dhe reshje do thosha të izoluara në Europën juglindore dhe në gadishullin e Ballkanit. Ballkani sot paraqitet me kthjellime dhe vranësira të herpashershme, megjithatë reshjet janë vetëm në zona të izoluara, nuk ka më reshje paktën për sot dhe pjesën më të madhe të ditës së nesme nga dishulli i Ballkanit. Duhet theksuar se temperaturat mbeten thuajse konstante në pjesën më të madhe të Europës, thuajse konstante, por relativisht të ulta, dhe kjo është më e ndjeshme në Europën qendrore, por edhe në të gjithë lindjen e kontinentit, ndërkohë ka një rritje vetëm në jugperëndim dhe një pjesë të pellgut të mesdheut. Harta e termike për kontinentin është e qartë, ku kemi sërish një hyrje, presim pra një hyrje në perëndim të Europës, të masave ajrore akoma më të freskëta dhe pastaj ato gradualisht udhtojnë nëpër kontinent dhe do të kalojnë në zonat qendrore dhe të shpresojmë që nuk do të zbresin drejt juglindjes, por të vijojnë drejt lindjes dhe verilindjes së kontinentit. Kujtojmë që Shqipëria sot ka një përmirësim të kushteve të motit, kthjellime dhe vranësira të herpashershme, por mundësia për shije në pjesën më të madhe të Shqipërisë është thuajse zero. Rrezikon vetëm zonat lindore sot në mesditë dhe orët e parë të pasdites nga shira të izoluar. Ky është informacioni për kontinentin, por një rikujtesë për ato që sapo do dalin nga shtëpitë. Po, shumë mirë, ta dim pse jo. Faleminderit Tanja. Okej, faleminderit Tanja. Super. Tani do të shikojmë pak këtë hartën e kryeqytetit, zonën Zotrinj, është Tirana, e cila duhet të jetë flakë kuqe në këtë moment, siç mund ta shikosh. Gjë që tregon se trafiku është rënduar praktikisht kudo, po shikojmë se ngadalësimi fillon ndërsa i afroheni Tiranës nga Kamza, zonën Zotrinj, do të vini shumë ngadalë, edhe dalja nga Tirana është shumë ngadalë, pra krahu i djathtë i asaj rruge paraqitet më me vështirësi, pra largimi nga Tirana drejt veriut, gjithë nën kalimi tek Kaza Italia për qendër tregtare atje është shumë i vështirë dhe pastaj hyrja në Tiranë do të ketë vonesat e veta. Por edhe dalja, nëse shikojmë nga rruga Teodor Keko, se mos pjesa e fundit ndërsa i afroheni rreth rrotullimit të Shqiponjës, do të keni shumë vështirësi atje. Kjo tregon se makinat kalojnë me shumë ngadalësi ngjyra vishnje errët, pra tregon që duhet prisim në trafik atje. Hyrja në Tiranë pak më e lishme tek Unazare. Shikojmë nëse do të hyni në Tiranë nga rruga Dritan Hoxha, mund të jeni më ngadalë atje, se shikojmë që ka të kuqe, kjo ndikon edhe rrugën Lord Byron, pra që e lidh me spitalin ushtarak. Gjithashtu shikojmë që në anën tjetër Don Bosco është shumë e ngadalë, ndërsa përpiqet që dalin në Unaz atje, por edhe kalimi në të kundërt në Don Bosco prapë i vështirë. Rruga Dritan Hoxha shumë e ngadalësuar tek Pallati i Sportit, është trafik shumë i rënduar. Sot në mëngjes mund ta dallojmë pra në ndryshim nga ditë tjera, që e kuqja është e përflakur. Kjo ka zënë edhe gjithë rreth rrotullimin e Zogut Zin, ndikon Unazën, sidomos atë të sipërme. Rruga Asim Vokshi drejt stacionit trenit është e ngadalë.
ngadalt, rruga Sirikodra ngadalsohet në semafor atje për shkak të kryqëzimit me Unazën. Shohim se vajtja drejt tregut industrial dhe rrugës 5 Maj gjithashtu do të jetë e ngadalt zonën Zotrin, por sidomos kthimi drejt stacionit trenit nëse jeni në tregun industrial, pra do të jetë i ngadalt, dhe shohim se edhe rruga e Dibrës është tepër e ngarkuar sot mëngjes me mjetet, sidomos fundi i saj pranë rrugës së barikadave dhe rëndkaqeve, shihet që në dy drejtimet ecja është tepër e ngadalt, pra ka një ngadalësim të tmerrshëm të trafikut në këto momente. Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza e ngadalt, por jo ndryshim nga ditë të tjera, sepse është kështu, shikojmë edhe lart tek stacioni policisë numër 4, pra kryqëzimi te rruga Ura, atje është i ngadalësuar, pra ardhja në Tiranë me sa duket është e vështirë për ata që vinë nga zona lindore e vendit. Rruga Kongresi Manastirit është i ngadalt, për klinika numër 4, pra rruga e Oxhakut që lidh rrugën e Dibrës me rrugën Xhenfisa Keko është e ngadalësuar gjithashtu. Poshtë pasaj rruga Kongresi Manastirit, rruga Bardyl të ngadalta, praktikisht gjithçka. Dhe unaza e poshtme tek Ministria e Jashtme është e ngadalt, rruga Elbasanit gjithashtu, duke nisur nga ambasada e Shtetet Bashkuara të Amerikës, bloku Basishanto, 21 dhjetori, si zakonisht në këto orare. Mirë, është një Tiranë e ngarkuar, po dhe vajtja dhe ardhja nga kombinati do duhet që të përgatiteni për një pritje atje, sepse është një zvarritje prej breshke. Bukur. Pik, në rregull, mirë. Pra ishte ky trafiku në orën 8:04 minuta. Mirë, në rregull, tani do të shkëputemi për pak dhe më pas do të jemi në studio për të folur për bankat, për realitetin bankar, çfarë po ndodh në Shqipëri. Këto dhe të tjera mbas pak të meftuarit tanë. Ke karta tani në xhepa? Urdhë? Karta. Jo tani, po flas sepse më dikur i merrni edhe rrogat merreshin në para. Tani dhe pagesat e përditshme, blerjet e shpejta bëhen me kartë në për supermarkete apo në për butike. Gjërat po ndryshojnë, mund të thuaj. Po, është një realitet që tani më duhet pranuar, por që edhe duhet jemi të informuar. Prandaj ne këtu do ta bëjmë mbas pak në emision. Okej, kthehemi mbas pak në bankat.
Jemi rikthyer edhe një herë këtu në Dita Jonë për të folur tani pak për bankat, zonja zotrinja, për shërbimet bankare, si ato ndikojnë jetën tonë, mënyrën si përdorim parat, mënyrën si blejmë, shesim ndonjëherë apo marrim kredit. Kemi dy të ftuar këtu në studio, ata vinë nga Abi Bank dhe janë Aida Apostoli, e cila është drejtore e bankingut për individët, dhe gjithashtu me ne sot është edhe zoti Iglis Sulaj, ai është këshilltar i drejtorit të përgjithshëm pranë Abi Bank. Mirë se keni ardhur. Faleminderit që jeni me ne. Si mund ta përshkruajmë fakt situatën e sotme bankare, nga ku e kemi nisur 20 vjet më parë? Si mund të përshkruhet sot? Aq sa mund të përshkruhet me terma të përgjithshme dhe për teleshikuesit tanë natyrisht. Po, në filles të sistemit bankar, praktikisht sistemi bankar ka startuar me fare pak banka, me kapital tërësisht shtetëror, u ndërtua kuadër ligjor dhe ekzistonte mundësia që të operonin banka private, me kapital privat. Fillimisht këto banka nuk erdhën. Nuk do komentoj faktin që në atë kohë teknologjia, infrastruktura ishin jashtëzakonisht prapambetura, janë pikërisht këto që të themi suportojnë aktivitetin e një banke. Sistemi nuk kreditonte dhe ku jemi sot? Kemi një sistem të zhvilluar që ofron shërbime bashkëkohore për klientelën. Po t'i referohesh atë teknologjisë, mjafton të them që sot ofrojnë shërbime bashkëkohore si online banking, mobile banking, që kjo e bën diferencë. Sikur që sa duhet ndryshon edhe një farë mënyrë edhe punën tuaj, në kuptimin që tani është shumë e lidhur me teknologjinë, sesa ishte vitën përpara. Tani duhet të jetë ka të bëjë me softet, pra me aplikacionet, me gjëra që janë online. Kjo ka ndryshuar apo jo? Ka ndryshuar, absolutisht që po. Në fakt, po të shohësh e ardhmja, ne do flasim edhe më vonë për këtë, po e ardhmja e bankimit global është digjitale. Domethënë ne po shkojmë drejt një situate ku bankat tashmë po vijojnë duke hapur pika virtuale, pra duke pasur asistent virtual, duke u munduar që përqasjet e klientëve tashmë të mos jetë më fizike, mos jetë me tullat e llaç, kur i thonë, por të jetë më digjitale. Kjo e ndryshon komplet dinamikën, nuk po themi që do jetë me sot me nesër, pra flasim për një të ardhme afat mesme, afat gjatë, po risi si moneda virtuale apo inteligencë artificiale janë jashtëzakonisht interesante, janë disruptors, si quhen në jargon, dhe njerëzit, çfarë do jetë e mirë për njerëzit do të jetë që do jenë gjëra shumë më praktike, do të jenë shumë të lira, shumë të shpejta. Mendoni kur ishim para Amazonit, pra domethënë kjo është ardhmja, ardhmja dhe normalisht sistemi bankar duhet të përqaset me këtë, sepse është një çik mbrapa akoma, nuk e ka hapin teknologjik, janë të gjithë shumë të vetëdijshëm, hapat po bëhen, do të vijë kjo. Po ju e dini natyrisht para që kjo është ardhmja, këto parashikime janë bërë tani më dhe përgatiteni për këtë. Po do të pyesë për tregun e brendshëm e situatën tani. Ka shumë banka janë rreth kanë përshtypjen 13-14 për momentin. Është ky një treg dinamik, mund ta përkufizonim kështu konkurrues me njëri tjetrin, ku klientët tani kanë shumë zgjedhje dhe mund të thonë unë dua këtë bank apo jo, dua këtë bank, dhe natyrisht juve pastaj detyroni që të përpiqeni të ofroni më të mirën për të tërhequr. Padyshim që tregu është dinamik. Sistemi bankar në Shqipëri unë do ta vlerësoja si një sistem të sigurt, të mirë kapitalizuar. Për publikun çfarë do thotë i mirë kapitalizuar, pra bankat, secila prej bankave që operon në treg ka kapital të mjaftueshëm që të mbështesë aktivitetin e saj. Tregu është patjetër dinamik, ka konkurrencë dhe unë mendoj që konkurenca është një gjë e mirë, sepse sjell nevojën për ndryshim, sjell nevojën për përmirësim të vazhdueshëm. Bankat në sajt të kësaj konkurrence kanë investuar në teknologji, kanë investuar në burime njerëzore, dhe kjo ka bërë që praktikisht rritet eficienca, të rritet cilësia e produkteve që bankat ofrojnë, dhe në fundit ai që përfiton është publiku, është konsumatori. Kështu ta vlerësoja unë për këtë moment sistemin bankar. Të shtoja diçka këtu, në fakt që kthehet edhe me ku është sistemi sot në krahasim me shumë vite më përpara, që ka të bëjë me konkurrencën, pra, ne jemi në një moment tani që është shumë unik, domethënë është ky moment i konsolidimit të tregut. Të gjithë flasin, të gjithë po e dëgjojnë. Është krye fjala. Është krye fjala, është leitmotivi. E duam ta zbërthejmë pak se çfarë do thosh. Është leitmotivi i shumë emisioneve, dëgjoni, flitet, është ndodhur rëndom në çdo vend të botës. Këtu tek ne, duke qenë se le të themi sektori ka qenë një çik më foshnjor, le të themi që nga viti 92 kemi një sektor le të themi të shëndetshëm dhe të thellë financiar, por ai sa mund ta quajmë në krahasim me vende të tjera. Kështu që e ka pasur është një çik më mbrapa, por ky konsolidim, sidomos
le të themi nga viti 2015, që në fakt që përkon edhe me vitin kur ne hym fondi në CE Kapital u fut në treg duke bler filialin shqiptar të gigantit francez Crédit Agricole. Filloi me këto planet strategjike që kishin disa nga bankat europiane për të dalë nga vende më të vogla, nga vende periferale. Pra nuk është se u ndikuar shumë nga faktor të brendshëm se sa nga faktor më europian, në Greqi, në Itali, në Francë, dhe ju pat për shembull në CE-ja bleu Crédit Agricole, më pas ne ishim në garë për dhe morëm në BG, që do flasim pak më vonë, Intesa përtithi Veneto Bank, OTP-ja tashmë. Si përket kjo për realitetin bankar, pra, si do ta kuptojnë shqiptarët? Se ndoshta dikush mund të thonë më pak banka, më pak zgjedhjen, ke konkurrencë. Doja fiks doja lidhje. Ky konsolidimi është thjesht. Çfarë do të thotë? Si përkthehet kjo për shqiptarët? Më pak numër bankash, përqendrimit i forcave të bankave. Dhe kjo për investitorin, për konsumatorin do të thotë më shumë konkurrencë, do të thotë le të themi më shumë risi, se duke qenë se janë le të themi më pak banka tani luftojnë për të njëjtin klient, do të thotë më shumë risi, do të thotë produkte më të lira, do të thotë pra banka më të mira që konkurrojnë më fort me njëra tjetrën. Sepse në një plan dikush mund ta thoshte më pak banka, më pak konkurrencë, do të thotë sepse konsolidohen, por ju po thoni që këto shërbime tani përmirësohen për këtë arsye apo jo? Pikërisht. Çfarë vjen re? Çfarë vjen më mirë për klientin? Atëherë folëm në rrafshin e përgjithshëm, konsolidimin në vetvete, dhe unë doja ta kanalizoja te konsolidimi që ndodhi praktikisht me ish bankën e MBG me ABI-n. Po, pse jo? Po, ka ndodhur para themi më pak se një viti. Le ta shpjegojmë. Siç tha dhe Igli, jemi në stadin e konsolidimit të bankave dhe ABI është shumë aktiv në këtë proces, dhe kjo shpjegohet thjesht me faktin që pronësia e ABI-t janë aksioner të suksesshëm, me eksperjenca globale, me eksperjenca në sektorin bankar, dhe e kanë parë si e kanë gjykuar, e kanë vlerësuar, kanë pasur dhe fondet, kuptohet, që ABI të rritet përmes konsolidimit. Pra unë po ju shpjegoj, një ndër arsyet e konsolidimit është që bankat duan të rriten, dhe përmes këtij procesi sigurisht që rriten, dhe rriten në mënyrë të menjëhershme. Çfarë vjen pas kësaj? Sigurisht që bashkohen dy eksperjenca dhe patjetër që mbajnë eksperiencat më të mira. Kur bashkohen dy banka, nuk është që njëra hidhet në kosh dhe tjetra mirëmbahet, kuptohet që bashkohen dy eksperienca dhe detyrimisht cilësia rritet, bashkohen dy portofole, stafi integrohet në mënyrë organike, dhe gjithë kjo bën që të përmirësohet cilësia e shërbimeve që ofrohet, cilësia e stafit, pra shkon të themi në favor të bashkëpunimit që MBG-ja ka, nëse ti thua që MBG-ja ka qenë mirë për këtë gjë, le ta mbajmë këtë gjë dhe ta bëjmë tonë. Pikërisht kjo ka ndodhur. Pikërisht më të mirat e pikërisht kjo ka ndodhur. Një bashkim organik, por gjithmonë me kujdesin që të mbajmë më të mirën. Sepse do ta kemi bankën dhe nesër. Aq më tepër që kemi edhe klientët e ish në MBG. Që nuk do që të ikin tek banka tjetër. Nuk ka nikur, dhe pse nuk ka nikur? Dua të jemi çik më ta elaborojmë çik më shumë këtë pjesë, sepse depozitori i MBG-s vjen tashmë në Bankën e Bashkuar dhe gjen më shumë produkte se kishte më parë. Ka një përvojë më të pasur për vetëm. Po sigurisht që ka, pra aty ofrohet më shumë. Është një treg, pra përfiton konkurrenca. Po sigurisht që përfiton sepse ka një mundësi pa lëvizur bankën të gjej një shërbim që më përpara nuk do kishte mundur ta gjente. Më shumë produkt dhe më shumë profesionistë. Dhe profesionist patjetër, se tham pjesën e eksperiencave. Nga ana tjetër, pse janë të kënaqur klientët dhe nuk ikin, sepse tashmë ato e shohin hapur që ABI është aktiv në huadhënie. Jo më larg se një muaj më parë, ne kemi dalë me një ofertë për kredit për shtëpi, që është padyshim pa dashur të bëj reklam. Është oferta më e mirë në treg, fillon me 1%, është afat gjatë, pastaj termi kombinuar i interesit është shumë interesant. Të gjitha këto bëjnë që klientët të kuptojnë që nga ky bashkim, nga ky konsolidim, jo vetëm që ata nuk u rrezikuan apo nuk humbën, po përkundrazi. Domethënë kanë më shumë hapësira, kanë më shumë mundësi. Thjesht ky konsolidim ishte ilustrimi i faktit që konsolidimi sjell të mira. Jo vetëm për sistemin bankar në vetvete, po sjell të mira edhe për klientët. Kam përshtypjen se bankat e tjera janë të përfshira në sistemin e konsolidimit, pra kjo ndodh në të gjithë sistemin. Bankat po blejnë bankat, pra kjo është duke ndodhur në tërësitë. Po, është unike, ne nuk i them analizës së thellë të gjitha fazat që ka kaluar, se ka kaluar disa faza sistemi jonë. Faza foshnjore që ta igli, po duke përfshirë ishte me kapital shtetror, pastaj filloi një pjesë u bën private, erdhën banka të huaja. Kishte një numër bankash, disi
jo në përputhje me vetë kapacitetet e tregut, pra konsolidimi e përsëris i bën mirë sistemit bankar, i bën mirë dhe klientelës. Cila është qasja e shqiptarëve ndaj edhe shërbimeve të reja që bankat kanë futur në përgjithësi, apo jo kemi shërbimet online, apo ku diun në kartat e kreditit, apo qoftë edhe ideja që ti të shkosh dhe të paguash duke përdorur kartën dhe jo parat cash. Kanë filluar ta praktikojnë vërtet shqiptarët në masë këtë gjë, apo janë pak mosbesues dhe ideja që ti kur e prek lekun e ke në portofol është më mirë se sa kur ke kartën. Si funksionon tani? Po ta prekësh të shtohen, nuk të shtohen kur i numëron. Do ta dinë është koha ta mbyllim si kapitull fare. Besytnia do vi me karta tash, me 2 karta po të fërkosh lokët. Është i pari tregut dhe realisht nuk duhet flasim më për këtë. Konsumatori shqiptar, konsumatori bankar shqiptar është shumë përpara, është aty ku duhet të jetë. Përdorimi i kartave vjen rritet për ditë. Ti me një kartë lëshuar nga një bankë në Shqipëri sot mund të shkosh në gjithë botën, mund të bësh çfarë të duash për aq sa të lejon. Apo çfarë ke karta e limitit në një ndihmon, se mund të çmendesh me kartën e llogarinë tënde, ju përmendëm me drejt bankimin online, që nuk është asgjë më shumë se ajo që tham pak më përpara, ku ti mundesh të kesh le të themi degën tënde të bankës tënde thjesht në laptopin tënd, në kompjuterin tënd, dhe të bësh veprime. Këto patjetër që kanë nevojë për më shumë penetrim, por ajo që shohim ne është që masa ka filluar ta pranojë ta marrë. Është i gatshëm, se kjo është ndonjëherë pyetja, a janë shqiptarët ose si janë shqiptarët me teknologji e përqafojnë, a dinë apo çfarë përdoren botë me teknologji. Domethënë çdo risi që del, madje tani teknologjia po ecën shumë më shpejt se sa edhe disa studime që po lexojmë në fund ishin që teknologjia po ecën edhe shumë më shpejt se çmimet. Pra teknologjia po ecën aq shpejt sa dhe çmimet nuk arrin ta kapin, nuk rriten dot mjaftueshëm për të kapur thjesht për të treguar domosdoshmë sa shpejt e sa përpara po shkohet. Çfarë janë disa nga kuriozitetet që kemi për shembull, disa nga gjërat që mund të thonë ka edhe disa risi në treg përveç këtyre që janë tashmë standarde, unë do thoja nuk quhen më risi bankimi. Kartat, as bankomatet janë gjëra të vjetra tani. Fondet e investimit janë risi, fondet e pensionit janë risi, janë mënyra alternative për të investuar, pra për mos shkuar në bankë për të dhënë lekët, pavarësisht se aty ka një po shërbime të kësaj natyre, sepse kjo është me interes me vërtet. Dhe kam parë që jashtë në përvojën time amerikane ishin shumë përhapura, pra kursimet, mënyra për të kursyer, për të investuar, për të bërë paratë tua që të punojnë për ty, mos e lësh të flenë në bankë, po themi ti marr atje dhe ti hedh në treg, në bursat, në këto dhe të përfitoj për tyre. Këtu doja të dilja, domethënë një nga sapo thoya pak më parë fondet e investimit apo fondet e pensionit, këto janë mënyra për të thelluar, le të themi, ndërveprimin që kanë bankat apo lojtarët financiar me konsumatorin. Disa banka kanë filluar këto, disa banka të tjera janë duke i bërë. Është një mënyrë për të investuar. Së fundmi, nuk e di nëse e dini, po së fundmi edhe me iniciativën e 2 bankave, një nga cilat ishte dhe ABI dhe një institucioni financiar, ka filluar dhe bursa e titujve. Kjo është bursa e parë me kapital tërësisht privat. Shumë shpejt madje në shtator ne presim që të fillojnë të listohen aty obligacionet të qeverisë, letrat me vlerë që i dëgjojnë njerëzit, dhe obligacionet janë tashmë aty, po shumë shpejt do të vinë edhe obligacionet që janë nga korporatat. Janë disa korporata në Shqipëri që po nxjerrin pra këto mund të themi që janë të investitor, pra në këto korporata. Pra nëse unë shikoj korporatën X e më pëlqen çfarë bëjnë ata, vi tek ju dhe them a mund të blej unë stok tek duhet të shkosh në një broker që është i licencuar për të vepruar në dhe brokeri janë kryesisht bankat, po ka edhe institucionet e tjera që i licencon AMF-ja, Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare, i ka në website-in e saj. Shkon, kontakton dhe thua, shikoj, jam interesuar të bëj këtë, le të themi këto 10 transaksione, ose kam kaq para që dua të investoj në këto 2-3. Pra mënyra për të mos të lënë aty. Me rrezikun e tyre, mos harroj. Me rrezikun e depozit. E kam me merak të shtoj një gjë ke përdorimi i paras, i nglisht shumë, është rinia, është ardhmja, është shumë i dhënë pas teknologjisë, pas digitalizimit, për sa i përket përdorimit të paras. Mund të them me siguri për publikun tani që në të ardhmen afat shkurtër dhe afat mesme paraja fizike do ekzistojë. Megjithëse janë kartat, megjithëse janë mënyrat të themi digjitale të transferimit, çdo gjë tashmë bëhet në celular, jo vetëm sepse është një brez i cili nuk refuzon të përdori këto modele. Radhat që mbajnë për të paguar faturat e energjisë për shkak. Mund ta bëjnë kudo, por duan ta bëjnë atje. Refuzon, por jo, dhe nuk flas për Shqipërinë, flas për eksperiencën europiane, i referohem Italisë, Britanisë së Madhe, më shumë se 50% e transaksioneve bëhen cash, sepse njerëzit kanë këtë lidhjen fizike me cashin. E ardhmja e largët i përket iglit, do të them në të ardhmen
praktikisht do vazhdoj të ekzistojë. Po do ketë një periudhë bashkëtese, kam përshtypjen midis siç po bashkëjeton, po bashkëjeton, po nuk do jetë kaq e shpejtë ndarja. Po, sigurisht. Nuk do jetë kaq e shpejtë. Bankat nuk do hiqin asnjëherë. Domethënë marrëdhënia që ka banka me individin është shekullore. Besimi që ka individi ndaj bankës së saj apo të tij është absolutisht diçka që nuk e replikon dot askush. Lojtarët e rinj digjital, domethënë ta harrojnë. Madje po shikoni tani tendenca është që këta të bashkëpunojnë vetë tek banka dhe thonë hajtë të gjejmë mënyra për të bashkëpunuar, sepse e dinë që nuk mund të konkurrojnë tek kjo pjesë. Dhe teknologjia çfarë ka? Duhet patjetër një bazë të dhënash mbi cilën ti të veprosh. Pra flasim inteligjencë artificiale, ajo duhet ketë një bazë me miliona të dhëna. Këtë kush e ka? Ju e keni. Banka e gjithmonë hapi një kapitull me këto kriptomonedat, por ndoshta një herë tjetër do kemi një bisedë ajo për ato. Është një diskutim që ndoshta bëhet. Sa shoh ka të shumë për zemër, kështu që do kemi mundësi. Mirë, kjo ishte koha që ne kishim në dispozicion, vërtet ju falenderojmë që na dhatë informacion të rëndësishëm, nëse ka diçka tjetër për të shtuar? Jo, do pa dashur të t'ju hakon nga gjërat e tjera interesante, doja të shtoja thjesht dy fjalë për faktin që cilat janë planet e abit në të ardhmen, fare shkurtimisht. Ne kemi kohë që ndërtojmë identitetin në treg, planet tona për të ardhmen janë të qarta. Abi synon të bëhet një bank me profil unikal në treg, ndoshta jo me shumë e madhe, por ne duam të jemi më të mirët. Që të realizojmë këtë që është një objektiv goxha i guximshëm, planin e kemi të qartë. Do përsosim vetveten, do përmirësojmë vetveten në mënyrë të vazhdueshme, duke filluar nga ato që ne i shfaqim klientelës, nga degët tona, nga personeli jon, sigurisht nga produktet, dhe kemi dhe një të themi përqasje tjetër, ne duam të shërbejmë të gjitha segmenteve të klientelës, por kemi zgjedhur që të jemi selektiv në përzgjedhjen e kësaj klientele. Dhe do arrijmë qëllimet tona duke duke përmirësuar vetveten dhe duke krijuar një marrëdhënie të personalizuar me klientelën. Aida Apostoli Zoja Zotrin, drejtore e bankingut për individët tek Avi Bank, Igli Surja gjithashtu, këshilltari drejtori i përgjithshëm. Faleminderit për kohën sot mëngjes edhe për informacionin e brendshëm për që vajmë kështu pra të këtij sektori. Themi Bas pak, tani do të ndjekim kalendarin historik shumë shpejt Zoja Zotrin dhe do të vim këtu me zëvendës ministrën e arsimit për të folur për një program që çon studentët shqiptar në Kosovë e sjell studentët kosovar në Shqipëri. Bas pak. 1908, një grup adhetarësh formua në Elbasan shoqërinë Afërdita, e cila krijoi dhe grupin e bandës së qytetit, që kishte si synim të ngrinte një palestër sportive dhe të merrej me botimin e librave shkollor. 1908, General Motors blen Chevrolet Motor Company. 1928, gratë e Korçës organizuan grevën e bukës, që ishte një nga grevat e para të këtij lloji në Shqipëri. 1940, anulohen zyrtarisht lojrat olimpike të Helsinkit. 1953, mbreti Hussein zyrtarisht bëhet mbreti i Jordanisë. 1997, udhëheqësi i Partisë Laboriste Britanike Tony Blair bëhet kryeministri i parë i Mbretërisë së Bashkuar pas 18 viteve të qeverisjes konservatore. 2003, presidenti amerikan George Bush deklaroi se pjesa kryesore e veprimeve luftarake në Irak kishin përfunduar dhe bashkë me to edhe lufta në Irak. 2011, u vra Osama Bin Laden, udhëheqësi i Al-Qaedës. 1955, lindi në Reggio Calabria të Italisë stilistja Donatella Versace. Ajo mori drejtimin e shtëpisë së modës pas vrasjes së vllait të saj Gianni Versace. 1972, lindi në Kaliforni aktori Dwayne Johnson, i njohur edhe me emrin sportiv Rock. Karrierën e aktorit e filloi rreth viteve 1990 dhe shpejt arriti rolet kryesore në vitet 2000, duke u shndërruar në një yll të kinemas. 1975, lindi në Londër futbollisti David Beckham, që nga fillimi i karrierës ishte në mbikëqyrjen e menaxherit Sir Alex Ferguson, i cili e zbuloi talentin e tij. Me numrin 7, ai fitoi të gjithë trofetë e mundshëm si Premier League-ën, edhe më të rëndësishmen Champions League në vitin 99.
Ja ku jemi sërish së bashku tani në pjesën e fundit e emisionit ton për të folur për një program mjaft interesant, si në shtëpinë tënde quhet, mua më pëlqen që në titull. Është ky një bashkëpunim midis Ministrisë së Arsimit të Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. Ne kemi shkurtuar emrat pak se Ministria e Arsimit, Teknologjisë dhe për të folur pikërisht pra për shkëmbimin e nxënësve mes Kosovës dhe Shqipërisë, një iniciativë shumë interesante dhe për të mësuar diçka më shumë, kemi zëvendësministren e Arsimit Lorena Agjiu këtu me ne. Themi mirëmëngjes. Pak të them të vërtetën Lorena, pak vështirë për mua të shikoj si zëvendësministre, por që gjithsesi do të përpiqem të shikoj me këtë sy dhe mirëmëngjes dhe mirë se ju kam gjetur. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ty. Në fakt teksa po vija, po kujtohesha në periudhën që drejtore e programit të mëngjesit e thash vërtet duhet energji shumë e madhe që përballë publikut. Ne ke bërë për sa vjet kam shumë edhe në mëngjes herë. 4 vite, po. Mirë, kështu që e di se çfarë. Dita nga hëna të premte, kështu që kënaqësi që jam me ju dhe që do të flasim për një program kaq interesant. Si është menduar ky program? Çfarë ka pasur si qëllim thelbësor? Pra, çuarja, ideja është në fillim na shpjegoj se si funksionon dhe çfarë do të jenë detajet e këtij dhe pastaj kuptojmë se pse po bëhet. Më së qartë, në 2 javët e fundit të muajit prill ne kemi zhvilluar pikërisht të program shkëmbimi midis nxënësve të klasave të 10 dhe të 11 në Shqipëri dhe në Kosovë. Meqense i shkurtuat pak emrat, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë në Shqipëri së bashku me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në Kosovë, si një iniciativë përbashkët, po pra. Si një iniciativë përbashkët e tyrja në kuadër edhe të forcimit bashkëpunimit në fushën e arsimit, por edhe të rinisë, ka qenë pikërisht ky program i cili i lejonte nxënësit që për një javë me radhë ata të studionin në një mjedis i cili ishte i ndryshëm nga i tyri dhe në të njëjtën kohë të banonin në një familje që do t'i priste në shtetin pritës dhe të ishin pse jo edhe njohës shumë të mirë të traditës edhe të kulturës pikërisht në këtë qytet që ata i pristen. Pra, është një lloj marrëdhënie si thua, jo vetëm për nxënësit si nxënës, por edhe duke marrë me vete edhe traditën nga vendit nga vinë apo jo gjithçka që sjellin tek ata të tjerë që i presin. Po ndonëse do të marrin edhe prej tyre. Pra, nuk e di, më kujton diçka, më sjell diçka mbrapa në kohë, dikur kemi pas bërë ne kështu gjëra të kësaj natyre, por diçka shumë e cila përdoren. Edhe mbajmë që kemi pritur më shumë që quhet në gjithë botën, pra. Shkëmbimi është sepse këto kam përshtypjen që synon pra që ndërtojnë pastaj marrëdhënie edhe shoqëri që mund të zgjasin misime. Kjo kam përshtypjen që është edhe thelbi i gjithë kësaj gjë. Pra ndërtimi i shoqërive midis studentëve, nxënësve? Ishte gjithëpërfshirja, sepse ky shkëmbim nuk ndodhte vetëm midis nxënësve, por ndodhte gjithashtu edhe midis familjeve edhe midis shkollave. Në javën e parë 60 nxënës nga Kosova kanë ardhur, ne sigurisht kemi realizuar një pritje në ambientet e Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë, dhe më pas ata janë vendosur në 5 qytete këtu në Shqipëri, po 60 veta. Janë vendosur në 60 familje dhe në një shtrirje prej 5 qytetesh, pasi kjo ishte faza e parë, le të themi pilotimi i programit. Ne jemi duke ndjekur pamje në këtë moment që unë po flas, ne së bashku po flasim dhe 5 qytetet në Shqipëri, më lejoni që t'i përmend, ishin Tirana, Elbasani, Shkodra, Berati edhe Korça që unë e shikoj këtu. Në pjesën e paradites të 60 nxënësit do të shkonin në shkollë normalisht në gjimnaze të shoqëruar nga shoku apo shoqja që i priste ata, sepse sigurisht i priste në shtëpi me një nxënës tjetër. Me një nxënës tjetër, dhe përveç se i shoqëronte në shtëpi, i shoqëronte edhe përgjatë periudhës së mësimit në shkollë. Kështu, ata kishin mundësi që të integroheshin brenda sistemit arsimor këtu në Shqipëri dhe të shihnin se si funksiononte ky sistem, duke pse jo dhënë opinionet e tyre edhe lidhur me ato çështje që ishin të përbashkëta në sistemet arsimore përkatëse, po pse jo edhe në ato që sistemet ndryshonin dhe që vetë nxënësit mendonin se ka për të përmirësuar apo që i pëlqejnë atyre në vendin që i kishte pritur. Kur ndodhi kjo? Kjo ndodhi në javën e 3 të muajit prill. Pra, ne thamë që nisëm në muajin prill, nisëm në javën e 3 dhe e përfunduam në javën e fundit, pasi shkëmbimi ndodhi që pas një jave këtu në Shqipëri, ata unë nisa dhe thash pjesën e paradites e kalonin në shkollë, ndërsa pjesën e pasdites ata u shndruan të turistë të qyteteve që ishin, po them, ishin akomoduar. Kështu ishte një agjendë planifikuar shumë mirë nga e hëna deri të premten që ata qëndruan në Shqipëri për të njohur më tepër edhe Elbasanin, edhe Beratin, edhe Korçën, pra të 5 qytetet. Përmbyllja e javës së parë ishte në Vlorë, ku ne së bashku diskutuam lidhur me opinionet e kësaj jave, dhe ata patën mundësi që
gjithashtu të realizonin një xhiro me varg përgjatë Bregdetit, në Vlorë, në Karaburun edhe në Sazan, dhe më pas të niseshin për të shkuar dhe për të kthyer vizitën në Kosovë, ku priteshin nga familjet e atyre nxënësve që ata kishin pritur në shtëpitë e tyre, dhe që shtrirja gjeografike ishte jo në 5, po në 7 qytete në Kosovë. Nëse po themi Ardiani nga Prishtina qëndroi me Thimin në Korçë, Thimi tani do shkojë tek shtëpia e Ardianit. Kështu do të funksiononte, po? Dhe ne u përpoqëm që kombinimi i qyteteve të bëj në bazë edhe të traditës apo kulturës së ngjashme. Le të themi Shkodra për shembull shkoi në Gjakov dhe nxënësit nga Gjakova erdhën në Shkodër në mënyrë që edhe ata ta kishin më të thjesht integrimin edhe qëndrimin në familje, sepse stili i jetesës ishte shumë i rëndësishëm. Ishte shumë e bukur teksa dëgjoja prindrit që thoshin vajza ime tani ka një motor, djali im tani ka një vllah, teksa ata diskutonin dhe thoshin që kjo është një miqësi që ka nisur mes fëmijëve, por që do të vijojë akoma më tej edhe mes familjeve, po në të njëjtën kohë shkollat gjithashtu mund ta shndrojnë këtë në një iniciativë të tyre, kështu edhe nxënësit do të kenë mundësi që ta bëjnë si në shtëpinë tënde. Dhe kush pas kësaj iniciative, çfarë mendon? Keni në mend ndoshta diçka më afatgjatë? Domethënë, këta nxënës u lidhen me njëri tjetrin, familjet u lidhen me njëri tjetrin apo jo, krijuan këto lidhje njerëzore që janë vërtet shumë të bukura. Po për çfarë arsye, për çfarë qëllimi? Ku mendonin të shkoni duke realizuar pikërisht këtë projekt? E qartë. Të tregoj se si u zgjodh emri apo titulli i vet programit, ishte zgjedhja e vet nxënësve. Ne ishim në diskutim me disa alternativa të mundshme që mund ta tregonin më së miri programin me një emër të shkurtër dhe ata vetë zgjodhen si në shtëpinë tënde. Pas javës së parë është vendosur edhe emri i programit, sepse ata realisht ishin ndjerë si në shtëpinë e tyre në momentin që kishin shkuar dhe ishin mikëpritur nga familjet shqiptare. Na erdhi shumë mirë, ndarja ka qenë me lot tek tokë, po. Sigurisht kur unë them kështu duket si patetike, tingëllon e tillë. Ditët e para kanë qenë shumë të vështira, pasi kishte nga ata që ndoshta nuk kishin larguar asnjëherë nga familja e tyre. Duket se ke shoqëruar ditë mbas dite, si zëvendës ministre. Për hir të vërtetës, po, është e vërtetë. Unë kam qenë me ta, jam përpjekur të jem në secilin prej qyteteve, të shkoj gjithashtu me ta në Kosovë, kur i kemi dorëzuar tojzat tek ministri atje, më pas edhe për t'i marrë, sepse eventi përmbyllës është zhvilluar në Prizren, atje ku patëm mundësi që Çfarë thon prindrit mbas kësaj përvoje? Janë të kënaqur me gjithçka, qoftë prindrit të dyja palëve, si thua, mbasi kanë mbaruar gjithçka? Prindrit i ndoqën, sigurisht që shkuan dhe i takuan përgjatë javës që fëmijët ishin edhe në Kosovë, shkuan i takuan përgjatë asaj javës, sepse dëshironin që dhe ata të përfitonin nga kjo eksperiencë. Kemi sigurisht ambicie që programin nga faza pilot, ne kemi mundësi që ta zgjerojmë edhe në numër nxënësish, familjesh edhe shkollash, kështu bashkëpunimi do të jetë më i fortë, po në të njëjtën kohë edhe eksperienca që këta nxënës do të fitojnë do të jetë. Çfarë viti në gjimnaz ishin këta, Lorena? Klasat e 10 dhe të 11-ta, duke kursyer kështu maturantët, pasi për ta është periudhë shumë e ngarkuar, shumë e ngjeshur, po. Në fakt dëshira ekzistonte, madje interesant kur më thanë që po mirë vitin tjetër do ndodhi ky shkëmbim, po do ndodhi, nxënësit që kishin qenë pjesë, po ne do marrim pjesë prapë. Jo, se veni maturant. Ju patjetër që po ata të klasave të 10-ta e patën këtë. E patën idenë, jo, jemi në klasë 11 dhe jemi në rregull. Jo, ju nuk do të merrni pjesë, pasi ju tani e keni fituar këtë përvojë dhe keni mundësi që edhe ta transmetoni, po sigurisht që do të ka një gjë që do të thënë se kjo është edhe gjithë ideja mbas këtyre gjërave të kësaj natyre që Kosova ja ku është. Ata mund ta vazhdojnë shkëmbimin në termat të tyre individual me njëri tjetrin, sepse kjo është ideja për që ti formon miqësi, të cilat zgjasin një jetë të tërë. Edhe si thua, nëse vazhdojnë që vizitojnë njëri tjetrin vazhdimisht, kjo krijon edhe atë që ne po duam ta kemi me Kosovën, këtë ri bashkim në rrafshin njerëzor të gjërave. Keni menduar ndonjëherë të kaloni përtej Kosovës, ndoshta edhe me shtete të tjera europiane ose edhe të rajonit, pse jo? Apo është e vështirë për të realizuar një gjë të tillë? Ka sigurisht programe të veçanta, të cilat qeveria shqiptare i mbështet, megjithatë iniciativa ishte ishte një fazë shumë e mirë për t'ia nisur, nuk është gjithmonë shumë e thjeshtë për të menaxhuar, pasi janë marrëdhëniet njerëzore brenda dhe ne na është dashur që diskutonim, të flisnim me secilin prej prindërve, me mësuesit, secili prej grupeve të
re se të përfshira në këtë program kishte përgjegjësinë më vetë, sepse prindrit kishin përgjegjësinë kohën që i kishin në familje, duke kujdesur që nga ushqimi e deri tek çdo detaj tjetër që fëmijët realisht ndjeheshin si në shtëpitë e tyre. Në vendet e tjera nuk po themi se është e vështirë, absolutisht që ekzistojnë programe të tilla në Shqipëri, është zgjedhje e lirë individuale e secilit prej nxënësve për të aplikuar dhe për të marrë pjesë në këto programe shkëmbimi, sidomos në rajon, por që iniciativa nisi me Kosovën sepse edhe fakti që ne jemi shqipfolës, fakti që ne jemi absolutisht shumë të ngjashëm edhe në pjesën e kulturës, traditës, po edhe gjithë këto arsye na shtypin ta nisim me Kosovën edhe më pas të vijojmë pse jo me rajonin. Ti ke marrë këtë detyrë para pak kohësh, nëse ta kthejmë pak nga ty tani vëmendjen, të pyesim si po duket. Se mos. Nuk mund të mungonte sidomos sot. Patjetër, sepse edhe në portalet, tani kur dikush bën të blende bën namin. Ka përcim nga media, kur bën ka përcim nga media, pra drejt në këtë rast qeverisjes, administratës publike, njerëzit ngrenë vetullat, njerëzit duan të dinë pse, qysh tek, dhe natyrisht kolegët gazetarë nuk lënë asnjë çast që t'ju shpëtoj. Pra ti the çfarë të korrësh do të mbjellësh, dhe kjo paraqit si gafa e madhe e zëvendës ministres së re të arsimit. Çfarë nuk u tha, si është puna e kësaj, Lorena? Ta shpjegojmë njëherë mirë. Mirë, do ta shpjegojmë, unë kam shpjeguar në fakt edhe në rrjetet sociale dje për hir të së vërtetës, sepse ishte një reagim mos e natyrshëm që më buroi në momentin që pash se si u interpretua ajo çka unë thash. Edhe kujtova një profesorin tim që thoshte ka tekst, më pëlqen gjithmonë, por ka edhe kontekst. Pra, ka atë që ne shfaqim, ka edhe atë që mund të lexojmë ndërmjet rreshtave, mos ta zgjas më shumë këtë. Eventi ishte panajeri punës 2019, ku për të gjithë sapo diplomuarit ofroheshin vendet e punës që ata mund të kornin frytet e një pune të gjatë viteve të studimit, mundit, lodhjes edhe sakrificës. Kështu që fjalia reale ishte ja nisni me punë, sepse atë që do të korni në klapa vendoson në panajir, atë edhe ju do të mbillni në të ardhmen në tregun e punës. Pasi vetë ky proces, pavarësisht fjalës urtë siç është, fjalës popullore, ky është një proces që ne të gjithë bashkë, si të rritur e dim se është një proces i pambarim që zgjat gjithë jetën. Çfarë ndodh? Jo, në rregull. Jo, nuk të shpjegoj në rregull. Jo, mund ta bijoja, po. Jo. Po është blendën që pati. Po mendonim që ishte sakt në atë që po thoje, sepse vërtet unë nuk kujdesa që t'isha e sakt, ndaj të mora kohën dhe thash në kuadrin e eventit në cilin... Që si ka që ke dashur që tu është ti? është qarë kemi dashur të dëgjoni? Të dëgjoni, ju. Me gjitha të, kam përshtypjen se ndodhin, është shumë e rëndësishme që secili të bëj punën e tij dhe mirë, nëse në ndërgjegje mendojnë se kanë bërë punën e tyre mirë, atëherë unë respektoj çdo që bën punën dhe dua që personalisht dua që të vlerësohem për punën, pasi nuk erdhi si një përvojë që katapultua me njëherë, fiflak, erdi si një përvojë që nga nëntori 2017-ës u mbaja pozicionin e drejtores përgjithshme të shërbimit kombëtar për rinin, një institucion universitet Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë, i cili është përgjegjës për implementimin e politikave rinore dhe në farë forme. Ke 2 vjet në Ministrinë e Arsimit që punon. Kam 2 vite dhe brenda të njëjtit sektor, pasi në Ministrinë e Arsimit realisht mund thuhet zëvendës ministre e Arsimit, duke mos e thënë gjatë siç edhe ju e nisët. Lorena është përgjegjëse për çështjet media e thjeshton gjën dhe bën të duket sikur ti le studion e televizionit dhe hyre direkt në zyrën e zëvendës ministres. E mira e Lorenës së paktën është brenda media, se di se si funksionon media, e di që edhe këto gjëra ndodhin, që jo shpeshherë këto gjëra duhet marrë pak nga njëherë me sportivitet, duhet mbyllur një sy e një vesh e duhet punuar pastaj, apo jo. Unë thash edhe pak më parë që është shumë e rëndësishme që secili prej nesh të vlerësohet për punën që bën, pastaj se si transformohet, deformohet dhe çfarë ndodh rrugës, kjo nuk mbetet më në përgjegjësi. E rëndësishme për mua ishte që ta sqaroja, e sqarova, uroj që të jetë në kontekstin e duhur tani dhe të jetë interpretuar mirë për gjithë publikun që nuk doja të binte pre të një interpretimi jo të thënë nga unë të paktën. Jo dashamirës si bashkë. Mirë, faleminderit shumë. Lorena Haxhiu është zëvendës
Ministria e Arsimit, zonja Zotrin, dhe ky program quhet Si në shtëpinë tënde, synon pra që të sjellë dhe të çojë studentët në të dy anët e kufirit me Kosovën për lidhje më të forta edhe për një të ardhme më pranë. Faleminderit Lorena, punë të mbarë. Faleminderit juve, punë të mbarë gjithashtu edhe program shumë interesant, kështu që jepni dozën e energjisë që i duhet publikut që në orët e para të mëngjesit. Faleminderit, përpiqemi vërtet. Mirë, jemi në fund të emisionit. Po, në limit kohës, mas pak do të jetë ditari me Alba Lishanin dhe ne do të jemi sërish së bashku, nesër është e premte, dita e fundit e javës, do të jemi këtu, nuk kemi nga shkojmë, do të jemi duke informuar dhe duke bërë shoqëri nga ora 7 deri në orën 8:45. Ditë të mbarë. Ciao. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.